Mirëmbrëma, përshëndetje, mirë se erdhët në prajimin kryesor të kësaj jave këtu në It's My Love. Edhe sonte me ne janë këta beqarë dhe këto beqaresha që po i afrohen fundit të sezonit, një sezon me plot intriga, me plot dashuri, thyrje, mashtrime, falsitete, debate e shumë e shumë të tjera. E di që do t'ju mungon në të ardhmen ky emision, po mendoj gjatë verës, sepse sezonin e ri, na ju presim me kandidat të ri, të cilë prej sot mund të konkuroni dhe të paraqiteni nëse dëni me qenë pjesë e këti emisioni, e pse jo dhe emisionit matë madhe cili po përgatitet, ajo është It's My Life. Një shtëpi ku do të rinë të monitoruar 24 orë për me kalëzu për jetën e tyre, 24 orë në ditë, 7 ditë në javë, për 4 muaj rështë, vetëm në First Channel. Mirë mbrëma djemë. Fika, përshëndetje, si jeni, Antigon. Jave bujshme. Si zakonisht me këta kandidat, asnjëherë nuk ka gjumë të rahatshëm. Dash, përshëndetje. Përshëndetje, Valon. Antigona pa në kohët që s'ka gjumë të rahatshëm, ti po bën gjumin mirë. Se di, mu më ndogët shumë mirë, valla. Êshtë në atësime punu me këta. Êshtë e apar dhe sa përritëm që si gjithmonë është aktiv dash i sëtë vish flejke. Se di që ka patë. Ka njerë janë dë nervozët dhe gjana dhe... Mësë t'ka lodhë qeni. Po, po, është e vërtit. Tu e lypë. Ka u pak imuniteti. Ja, po. Miqë, ne shvizojmë rostin për asemenis, ta falendrojmë butikun Moda City, një butik gjigant, modern, maj madhe në Kosovë. Gjithmonë me modën matrej, bojnë shqitje me shumis për gjithë ju që dëni me qelë butika, ju furnizojnë. Bojnë shqitje online për mes faqës të tyri, zgjedhni modele dhe numet dhe ja usjelin me post dhe të shpia, si dhe gjithmonë kanë aksione ku i rëshojnë disa artikuj ma lirë edhe kanë pjesën special vogu e privat, ku janë sendet ma ekskluzive. Shkoni vetë, vizitoni edhe e shini gjithmonë rrisi, rrisi, rrisi. Faleminderit shumë, Moda City. Për duken tonë, kështu grim, flok, make-up, gjitha ato që ka duen që na dukemi të fresë për kamerave televizive është Studio Valyria, dy vajzat mrekullueshme, dy motrat mrekullueshme cilat punojnë në salonin e tyre në Vranjevs ofër trafës në Vranjevs. Vetulla tatu, bojnë shumë llojet frizurave, tashmo vakti dorsmave zani terminin e juj, për ndryshë rëshojnë edhe fustana me qëra nëse veç dëni me pas fustanin veç për një natë, ndryshe pse me shpenzu e tjera, e tjera. Faleminderit shumë, Studio Valyria. Studio që dëni me shku në detë ose dëni me ardhë në Kosovë, ta dini që Miliona Esteti e ka një solarium shumë efektive, cili me shumë pak minuta arrin rezultatet shumë të mira, mu pregadit që me shku në detë edhe me marrë rezet e bukra të djelit e poshtu, të gjitha shërbime tjera estetike mund t'i merni te Miliona Esteti kësi Joe Lined, mbushje kandit lotit këto, e kom ba une për shembul, pak bus një fry nëse keni nevoj, mund një pak më të frest edhe me majt vetëm pse jo. Si ftyrën është të dhe trupin, Miliona Estetik gjendet për bal, postës ma dhe këtu në Prishtin, miqtë të mi, boni një terminin tuaj për mes këti Instagrami këtu. Falem dhe shumë. Temë, kryetime javës në këto emisionet e fundit është gjithmonë mërgimi dhe të gjitha vajzat të cilat përdojnë me pas trofe mërgimin. Ndërkohë mërgimi parasyve të publikut për delë që për lunë me vajzat, nuk e dija për lunë ajo, neve s'na duket, por kom njësë me mëndu e dhonë që ka njësë mërgimi me lujt me vajzat, s'peja mërmene atë punë, baloj mërgim që ashtu përdoket. Sa për shpej dashni një nësa tjetërës? Kom njësë valon të ashtu bitës ma... A jetë të lujt, jo, a? Jo, së jam të lujt, Valon. Së jam të lujt, Valon, po një dy goca i ka përzën, ka nikur prej mërgimit, për i bje që ka nikur, a bëjo mërgim? Ka nikur, lunë për ato nga ty ka nikur. Nuk besoj që ka nikur, se dhe për jenë të janë të lojtë. Po, gjithë se si vazhdojmë. Menira është që nështë... Jo, duhe me diskutu, sepse dy vajzat cilat kanë qenë pjesë emisionit, nëse të tjetë duhe me diskutu, se s'jena të vojzë asa? Êshtë problem këtë punë me diskutu, na mujna me diskutu, me ndimje me është që se me hikë se BPM. Për qëfar arsye, mësikon bu mundi këtë
du me thonë më si këmë largu one, ose nuk besoj, valjon, as pak, kje ka letë më kam këtë temë, ma zion i pas nga përzonë, dilë ti bëni për veti edhe ma i këto, ja, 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 Që dhe zgo që këmë thonë edhe të të martoj? I ke bërë pytit jo, një vajze, i ke bërë një pytit një vajze, i ke thënë, ka thënë vajza, qëfar do bëj unë pasit mbaroj të my love? Ti qëfar i ke thënë? Qëfar i këmë thënë? Po. Këmë thënë ka me të morë shkup. Mirë, keme morë, për të njëta gjë, aja ke thënë dhe Kris. Kris e këmë thënë dhe gjë, jo, që këmë thënë dhe gjë. Unë e di që ja ke thënë dhe këto, Kris, ja ke thënë edhe Arbës, dhe me thënë, ti... në ti, mos ma mirë për keqë, për jo, se jo, të të dhëmë as pak për keqë, edhe dhe aftash edhe mbrëmë. Jo, unë e di që të dhëmë, ty pak, në shtë, po më dhëmë, sepse mund vjen keqë për po... gocat që ikën, se i kemi pas shoqët, dikur iku dhe Ina, po Ina, do me thënë, iku... Jo, mërgimin, falë, më së përgjimin. O, asa të goca që ka nikë për mërgimin. Jo, se keni thënë ju për bëni një luft këtu, Allah, për bëni një luft. Asa të qika që ka nikë për mërgimin shumë tjeshtë. Ina nuk ikë për kërkujna. Kipë se kapë të ashtë në teme, do në me kapë me qëllë një temë të qëllë e temën. Tema shumë e bukë, se që sot më gojnë të vajza, vëton. Tani nuk më gojnë asë për mu, mirinë, më falë. Nuk më gojnë asë për meje, asë për tjetër, asë vetit, po më gojnë për i te. Minë sa të do vindë dhe vetë një ditë, ka me të të diskutu këtë pjesë, unë s'du me diskutu këtë pjesë, unë se sho që ka nikë qika të bëfja. Doja të ato që thëshin e këmë bo për veti, dy jam se këmë bo për veti, nevoj me prit, gjasht muja, që a thëshin që më përmenshin shpesh, pëse se ju ka orët puna me ikë, së pas kanë mujtë me bo për veti. Unë disa gjona që tani, ato sa bukur iku dhe kjo... Bra pas kena, ku laj është me bo për veti, po, du me bo kështu pak magar. Me bo për veti, me ta bo bache me lule, bëj 24-7 me kretë gocat, është me tipin... Po vetë ja japin rastin o te, pse nuk i ka bo me mu gjese që i ka bo me këto tjerat? Qa ka bërë, qa gjese ka bërë? Privat, që o dale, ato kam posë që vetë, këmë me zërë që ka shti. Edhe me ty ka shvetit, ani, jo, ato kanë qëtë simpatinë. Nuk ka dalë me mu privat, dhe se duke... ka shkrujt me dalë, që shka dalë me këto, që shka ka njetë rastin këto vetë pi qefit, atër është problemi të në. Po, ka dalë privat, as ka dalë, që di... Mërgimi s'na ka kalëzu kur me kono kur nërë stamat. Po kjo po thot qashtu të asho në si kumë rujt. Mërgimi s'na ka kalëzu kur me kono kur në stamat, po vetë fakti që me njerë mas ju këthy për i stamatlet, edhe me i takim i ka pas propozu që do të qenë stamat Ines, mas stamatlet u këthy Ina, njerës mujnë me kujtu që i bojnë bashkë në stamat, e tash... Na mui me supozu, s'po thom që për një ma, po tash, qashtu për lidhë. Me pas shkunet, kisha ka u mërë me nga juve publika, a jenë konë bashkë të tamalë, se tokë që i ka përmtu e tokë që mas të tamalë të këthyjnë a këtu. Ja, ja, ja. Shu duke, bo. Me mu së kone, tash, me kone konë se di. Me se ka pas pasaportën tonë, që me bo me thonë bima pasaportën me dollë vula, nërsh të vishë me pas së shtomi në konë. Ja, ja, së shonë, se që ko Ne, se dojnë me kaup këtë temë, së është problema, ma nuk është dhe vërtetë. Unë mëjnë të vajza, për dhe ne... O, të të dhimë ti që janë të mungu dhe vajza, bre. Qa me të bëgë, unë e ty janë një labet? Desa i pate këtu... O, jam i drejtë, bre. Desa i pate këtu s'bune, kur gjuh për ato vajza? Desa i pate këtu, ta shiken... O, ka bërë shumë për ato vajza, me një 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 Arbën e kam pas shoqe. Tani ty ne besuam. A je ti çaj që ke shpreh pëlqim Arbës mazje pas ke pas shoqe? A je ti çaj që ke thon ti se ti je ti për ty? Po pëlqimu ka me të prallë këtu. Dhe për valorin pëlqim. Pëlqim është diçka tjetër pëlqimi. Ti po thua shoqe ke pas. Po shoqe po unë edhe ti shoqe ke pas edhe me ki. Po edhe ti pëlqimi ke pas. Arbës ke thon diçka po më diet diçka që ju ti bën skena nga mbrapa. Ti ja don nga mbrapa. Po mbrapa unë aty isha personalisht ku po flisim me të. Po shumë okay. Shumë okay. Po kush ka kusht Ti po flisën e të, i premtove avion në në motër, i premtove pasuri, i premtove gjithka, po këshu e ke bërë dhe tjera dhe u kërë. Se gënjen, mare, shkaj ku më premtu në kësaj, foj qka të ku më premtu, bëp, se gënjen, bëp. Okej, shka ka premtu. Jo, jo, s'ka pësën zefe dhe i e bërë, nuk ka pësën zefe, a ish okej, a i thjesht e mori vëmëndin e kredit, doli me gjitha për takim, edhe që pare, për shka kja orë ti që tu? Unë.
Hajde, kalzon, për shka kjo orti qëto? Për famber, ha. Për famber? Për famber. Që, diskutojmë me ti. Ti e pranove që kjo orti për famber, ditën e mirë me ti s'kam punë. Po pasaj? Po ti për qa ke ardhur? Ase unë e kam bëdhe pranoj me disë... Folje më me ti, o... Po ti për qa ke ardhur? O showman, o artist, ti ke ardhur... Po mirë më për ti për qa ke ardhur? Ti vete pranove që kjo orti për famber, unë ku marrë për gocat më rëto. Ke ardhur për gocat? Po pëse shka menove ti, po qatohet... Se foljëm privat me këto? Se ku marrë për gocat mëre? Dajnë takim me këto? Ti pa që ardhur për famber, ti vete pranove, se ku më ditë, e këna ditë pak të nket... Apo jo ke, jo ke, po ti është... Shqo që e bën krien, shqo që e bën arben, kete ki shqo që... Luta, ej, seriosisht me ti nuk diskutaj ma, vete pranoj që ka ardhur për famber. Une gjithë, une, që ish gek, une nuk me melon fajtur. Kam? Mërgimin, 100%. 100% jo. Se valon një me nakin aur, se që... Ta është i përfolim realisht. Se cili ka qef, që është ta dhe Antigona, zdi ku është ta dje që me konë Ventina së një me këtë femnat, i ka bu për vetë, i ka ndalë me të, nëjna, ka dalë ta është i se përfolim, mës më ndërprej. Edhe unë e shë apo qef, më konë Ventina me dalë me këtë femnat, shkur Shqip. A, mo, që, mu, vishë unë vjen, vishë, sinqeresht, isha prejkë se duke shumë djallë serios, duke shumë djallë i matën, veç isha prek nëse një me e kalujt një loj me qikët. Po e kalujt, po... E qa ty qa ty pak shumë isha prek... Okej, të ndëgjum, të ndëgjum e qja. Qa loj e ka mujt me lujt me qikat? Po e, si pas, unë se besoj, po si pas supozimeve që po supozën Angelo që ju ka premtu kë jo i marrë me veti, ju që në Gjermania, ku ta di kështu senet. Nëse e ka përdur, ato është shumë dikësi. Si pas fjallëve tines, thot është maj bukri, mas pak ti që pëndon e tjera tjera. Si pas predispozitave, i ka shansat më të mira se ju, sepse ka letra Gjermanis, i ka kushtet është maj pamvorn, si gati gjithë ju pa kesh kuptime. Dhe me thonë, i ka predispozitat që qikat me bo ma shumë mas ligimi. Valon, veç edhe pak. Unë nuk e muhoj që i ku më thonë, e na qikës, që s'ja terminën ose me këtë jetërën, a ka me qunë stabula nej kënej. Së janë qasi qika që mbinë qatë një velja dhe më ndiku vishë sebe për qasoj. Po edhe një pa qasonë në nëjë qikës, një pa qa premtu diçka, i kumë premtu, mazi unë ka zgjerë në takim, edhe mazi kina dojnë takim. E ju, para se me posë diçka unë me këtë qikën, ose para se me dojnë takim, mi thonë, zgjerëm ti mund takim, hajde bu, mi bashkë, unë i ka me premtoj qështu qështu. Mazi unë ka zgjerë kjo, kina hi me diskutu nështë edhe i kumë premtu Shka urna? Po i ndërruar që? Kisha desh me dit pëse pipengon Angelos nëse kjo shkrum privat për diri sa kjo jetën me të në një vend edhe që shka mundësi kjo me pas qasje mi ndëgju premtime që shumë normal janë me kryu me imaginat me një tardhme Po tu po shpif, a? Jo po shpif, po pëse me pas qasje kjo me ndëgju qa folin këta dyra Ka qef me rasun të ke ka njëtë qëto? Jo, nuk kam qef, unë ja unë e fazinë, si që ishme e ditë. Nuk të kuptu e ditë. Pra janë temelin të ndërtu, prej fillimit, janë pëse ti më po qasje atë. Kina pol me kamerë, prom. Ha, dhe më tonë me kamerë, qasje, kur të pol me kamerë. Kede? Me spikerë ose diska dilë, po ku ta dilë, nuk e di. Valar, që kështë të tonë vishë diska të Angelo, na i në konë kejtë qëto ku ka thonë, Për një javë jam i gaqë me dollë qëftë me orëbën, që dojnë akonë në këtë. Po? Po sa me të përdinë... Po dhe më gini që tha, është të vërtet kje, të Angelo që tha, veç shu që kështë orëbën e kështë kështë, amo... La, bo, unë së mundëm, nuk jam njeri që t'jam bu shmendje me bukurira, me pralla, me jo, vlatë... Po jo, Angelo... Po, vlatë, më nëshmi amush, ta shti përflosëm kështu, nuk më nështi mi amush menjen, së për të reso si ki ato pralla, ato bukurin. Po, s'kallin, për ti pralla t'i kam 500 ma, dhe më mështë e ky pralla, po kuj ko realitet. Po, s'kallin, po tani t'i amush... Ta shti, unë s'pë të thëm kur që... Angelo, as një femnës nuk më nëshmi amush menjen me pralla. Ndytë su, ndytë se krejt din. Këtyre trejave po. Nuk e di jone me pro, nështë aja ka mush mërë me najsen tjetër me pro. Ojina i sekon, ka rritur këtyre trejave se të unë logarit zdi qka që shumë e thjeshtë. Qka? Kri, iku, arba, iku, nesër kjo. Iku, shumë. Për një javë, gjithë qka ka pëllur për brenda ju. O kria nëse ka iku nëse lo fajtur. Nëse kjo ka qenaj që mashkulli drejt, ishte fokusit e këtyr. O kria nëse ka iku nëse lo fajtur në këtë odion. Kria nëse ka ikë, së fajtur kjo, se kjo i ka halzu që në momentës shkom kërgjesh. Qa ka fajtur kjo që ka i kria?
Mu shafot këtë tash. Kredi ju e dini se sa çfarë pëlqimi ka pas. Po çako një dhe këy ka kallzu që s'kam në për to. Po një njëri ti kthej për gjithë njëri pastaj kredi me radhë, apo çfarë? Po po, çako lidhje që ka pas. Po ne sa të dim na, ka edhe ne sa të dim. Jo vallë se këtu asnjëra ka 50 nuk i kanë çi më thon, ai ka premtu, i ka mashtru. Po mirë, ça jamë 50 nuk i kanë. Premtimi. Ke gjatë 20 vjet. Ata mund të humbin, po supozoj se diun çka ke bërë ti. Angjëll, lutem që ço. Ju lutem. Dani, ka me folë vështë të epë një shemë, si kanë 5 vjetë edhe kjo që tha nuk besojnë prolla. Prolla kalzojnë të tonë, po gjasat për mi besu prollave dikuj është, ma përpare i besojnë prollave të një njëri që i ka letrat e Gjermoni, se i ka punë mirë këtë, se sa ty ose mu që si kam zemë. Që me thonë, i ka mashtru e kështu, këtë si janë në gjami i ka 5 vjetë që me thonë, se su një mashtronë. Pa e dish. E mund të shoh sa më të mashtrohet apo po. Për shembull me na kur jena me një lidhje dhe i thojnë ani vajzës që komë të pas të njëjtën. Ajo nuk është që na e dinë as sigurt. Po ndjenja me buç ato. Edhe kë e kanë ndjemi thon, mujna me shkon në Turki, po që nuk ka ndodh. Edhe nuk ka kur gjë, është normale, edhe për sa është këtu, për këtë femnat, o zotësi e tina. Po s'ka qenë për këtë tema se ta du dal nga emisioni ta Angelo, mos edhe one këto janë për gjithë. Edhe one janë për gjitha vojzat. Për që ta e morë. Zotësia valen që e ko kësë. Me i bin, me i bin, e kur po dëshpruen mas ne? Ku a zotësia? Qa mi bo one që po dëshpruen këto valen? E la hajtë në del një qik në të kazun shkaj ku më premtu une. E qka valen? Në del një qik në të kazun shkaj ku më premtu une. E shka nëse kë? Angelo, ti prom, që unë ku më fol me këton ka mirë, kalzoma një premtim që ma pas ka dhanë. Sa e thasht, a thëm prabë. Po thuje. A ki pyt mërgimin, qa do bëjë me një mas emisionit? Po, e po, më ka pyt. A je ti... Po e diskutum, e shikon. E diskutum në marë, ta e të folë. Po, a ju së po e kupton, dhe. Mirë se ti kupton. A ki pyt? Na veç kena po mua vesë. Jo, na. Ato a vesë për na. Po. Ti, a i ki thonë. Po, e kam pyt për emti me s'ka dhonë. Edhe i herë, a ki pyt, a ki pyt, i ki thonë, shka do pëse? Kam desh me pyt me ditë. Me gjithë sigurin. Pse? Po me këshur di ku po shkojnë, a valon që shkona e cënë. Qërë mu siguru qika? Po, ka e sigur. A tjep ty siguri, kura i tjetëri thëtë shka bëhet ma vonë, apo ti e di shka bëhet ma vonë? Apo gjithmonë pret për një djallit? Pa, e vetë e di. Për një njerë tash e ta marrë një mendim të analistave dhe eshtu. Dash? A është vajtor mërgimi që ka po dhe eshtu tash? A ka drejt Angelo apo mërgimi? Apo... Asë njëri. Tash të gjithmonë fjallë kërë të bëhen, nuk mund mi marrë për bazë, gote se asë njënë fjallë së të në besushme, apo këpëtën. Po në bazë fjallë të Angelo që po i thotë për mërgimin, nëse me të vërtet një moshkoll mundot një femë me bo për vete me ato fjallët që unë do të marrë për grua, se do të siguroj, se do të ofroj, se do të... Sa më rëndësia merë për diku me jetu jashtë, apo më rëndën Kosovë? Êshtë më rëndësi për një vojës që vlenë sa të pak një sigurie vogël, mja dhonë që unë ti do tjetërish me mua. Edhe është pa e posë një siguri shumë të modhe, për moshën është shumë e dopta ja, nëse e thotë. Se gjithmonë femnat besojnë. Po i marrën e mërgjema ato, mështë i marrën për të keshë dishka, se nuk do më thonë që janë fjallët besushme, se i thotë Angela. Po nëse janë besushme, me të vërtetë unë nuk jam që të përkrahe, apo këpëtën. Ta është, dhe me posë shumë kujdes, se gjithmonë është vajza e dikuj tjetër. Edhe normal edhe ti ki motor, ose ki dishka të familjes, që edhe ty s'kish pëlqyni se dikuj është lumë me dikant familjes tonë. Shumë pajtona me ty, veç edhe një desha me thonën, një premtim shka e këmë dhonën, mëj me thonën, që po thune, se më të vërtet që ja premtime, jo të marë për gruje, jo të marë anek, ne, i lutë, na edhen, okej, mundi jo me dishumë këto sena, ose dishka, po së është as pak e vërtet, një premtim ja këmë dhonë kryes, qysh më fillim, ja këpa ta dhonë kryes, i këmë thonën, më thëjke gjitha, këmë mund shkop, i këmë thonë, premtim, i këmë dhonë premtim që ka me të morë në shkop. Qysh, për vizita? I këmë premtu, po, për vizit. Okej. A mu, me ndimem, është nështë edhe këmë reagu kjes. Premtimi 4 eurove, qa që bileta? Ha? 4 euro po bileta, edhe një euro gjevrejkin, stacion të autobusat. Po së puna pare, po valen, asë nuk ka puna 4 euro, po është puna që një premtim edhe me majtë. Ta është këtë premtimin e ku majtën, e ku morë në shkop.
more për zonë. Mirë, pa e ku morën shkup, jo kur kena qenë si në lidhe me thonë drejtë, sëse ku po e me morën, ta kësha morën kër e në akun lidhe, ka dhe drejtë së mëjshë, se nështë i kish menu diçka ma shumë aja, i kësha do nështë ta shprej sa ma shumë. Mirë po, kur u sharum që si shoke shoqe, ta ne mandej më thëj kebile, ajo vetë më ka thonën, kam qka me gënje ose diçka, apo ja keme mërë ta në shkup, a keme mërë ta në shkup. Edhe qatë premtim e di që e kumë bohe, e kumë dhonë qatë premtim edhe e kumë kryje. Për premtime tjera që kumë thonë, jo do të marë, që po dishonë, jo as pak, së është e vërte. Në takim 2 minutë sharba që të avoni, qështu kena premtu, qështu... Po, shumë e vërte, ta premtim, po, ajo është, amunese, s'ko të bëja jo me premtime që në të i thonë, jo do të marë për gruje, jo unë e i premtoj, ka me që unë Afrikë, jo ka me që unë Brazil, as pak. Ajo është një tjetër premtim. Unë e si kësha bostë probleme me thonë, po nuk du se nështë i prej këtë ajo. O, nështë... Qka? Mi u kalzu, mi u kalzu premtimin, po du me thonë. Hajde? Ja, ja. Dere sa, në që fëse më shkru në orë, ba më thotë jam dakord, e i thamë. Tjetër në epizod, po taj s'po du se... Që më shkruvi mu? Jo, s'është problem, jo valoj, unë se kam problem me thonë, unë e thamë. Për shemëll, qëfar premtimi e merë, tine se një vajzë i thupë, unë e dalë për dybë emision, dhe mas njave dy thuj së ndalë për emision, a nuk është premtima ja? A mo veç pak, ju po falni, unë e premtim ku më dhonë emision, ja ku më dhonë emision, që ju më kuni bindur edhe unë ju më kuni gatë që me dalë. E po, a veqën pas në dhonë premtima, nuk janë ato premtime në qëfëse jeti me një lidhje, edhe je premtime, që fëtë keqa jo. Na po flosim të rrëth te që disa vojza me të vërtet, janë konë ato që kanë siguru vetë vetën që ti ki me dollë për emision për atë vojzën, apo kuptën? Unë ju më kënë me siguru më se ato? Aja është për me lonë emisionin për ty, mi dhoni për emtema është... Unë ju më kënë me siguru më se ato me dollë për emisionit? E, po, pëse s'ki dollë për qëmë për orëbën? Që për morëm qëmë për orëbën? Ka ndodhë gjanat që ma në fund tani i bje pishman së i punë. Se është vojza ndryshe e merë, moshtu e merë ndryshe. Ok, për i djemëve pëngojmë, të angojmë për i qikave, për i kandidatëve, ose për i analistës, këto prolla që përmenën, a besojnë në gjdo prollë të mashive? Prolla së mi me thonë, po fjallë që ati moshtë shkollit, se në prolla së besojnë asë një femën, së besojnë, nësë është shumë me mendjet letë. Unë e përfoli për veti, vesh më i mi besu në i fjallë shumë të madhë, në i premtim shumë të madhë tjetës që ma jepë, normal që i besoj, se femë në është me endishme, gjithmonë. Për në është tajnë premtime ma të vogla, du është me besu që e ma të realizushme, se që fëse të jepë një premtim shumë të madhë, bashkëtër është dyshimi që së të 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 t Në pas këtë rajtë edhe neve, si ju thatë pimarim kamermanat me veti e përshkojmë të rrimë dhe do ditë vete. Jo, në s'kom rajtë, po s'ka ndodhë dhe që ashtë. Ka rajtë mërgimi, apo jo ti? Vete mërgimi në nësë. Falë, që apet që ju për kështë kuptoni. Atë premtim, kër e ku më dhonë në që atë premtimin e inës, që ju bojë më atërë, i në konën, këna posë raport ndryshe me inën atërë. Edhe jipën premtimet atërë. Edhe normal që premtimin nësë në moj, mazit prishna me një qikë, me thonë, hajde, jo, ta këmë premtu, une. E të kuptu, une, s'ko lidhe, jo. Së dihim kush. Tin? Valan, nëse jenë lidhje me një djallë, normal e premtimi atës janë, po normal qifti me nën që me bon të ardhë me bashkë, e një djallë që bon për femen, ajo nuk është për gjo, a ma që po thuni, ja për letra, ajo diqka, bëtin, Pra lasë një femë nuk besën, ka femë në mendjelita shumë, po unë për veti nuk besëj. Nuk besën? A besën për mëtimin që ta ka bo që ka me të pranu mas një ave, dhe me thonë sonë të që fëse zgjetë të në takim? Kënë varë që fa raport e ka me ta, ose a jam lidhje me ta ju. A din nuk besoj që është letë fjallë a po me i besu me njëherë. Nuk u konë për mëtim, Valon. Nuk u konë për mëtim, Valon. Ki thonë zgjetëm javën tjetër të primë raunë Okej. Tash. Andigun? Këta që ka thot Angelo edhe që ka diskutohet këto, ka dalim. Premtimi edhe mashtrimi ka dalim. Në tonë jena produkte një premtimi dikur. Edhe tonë në tonë në kajmë pas një premtim
shtek që ka nërë diri këtu, edhe sot na jemi këtu ku jemi. Që jeta është premtim. Na i premtohemi tjerëve, tjertë na premtohen njëve, edhe nuk është, kur gjo kje që mu premtu edhe mu pendu. Sa i përket mashtrimeve, nëse mundën e mi thirë ashtu, që i ka ba mërgimin ndaj vajzave këtu, se premtime, s'po i thomë, se premtimet janë ma biologike, prap janë ma natyrale, une kisha mujtë me besu, nëse do të kishin qenë këta vajza të shkepuna në premisione tjera, po këta vajza kanë qenë tanë bashkë me një emision, edhe kanë pas kontakt me njëna tjetërën. Kështu që është e pa mundën të në vajzat me qene mashtru me njona, mas e tjetra, mas e tjetra, mas e tjetra, e mas mi dalë këti rrena, të pëdin. Se këta vajza ka në folë nër vete, ka në komuniku. Nëse do të kishtë qenë një loj mashtrimi pre anës mërgimit, do të ishte ndërpre, se kishtë kaldu kria, mas pari e para, mas e kishtë kaldu arba, mas e kishtë kaldu rona, mas e kishin kaldu këta për njona tjetrën, edhe kishtë dalë që këtë djali është të mashtru. Për kundrazi, me sa e kam pa une, kria, të nkon ka fol fjallë të mira për mërgimin. Po ashtu edhe arba, që ku i kemi edhe inën, nuk ka fol asin fjallë të keqe për mërgimin. Po që tash ka njësë edhe kjo s'po fol, kur po dashunohen, ata jap një rast hipotetik, shka muj me dyshu une. Që mashtrimin në këtë rast, unë që shpërsha, po bojnë qikat me zveti. Sepse mërgimi në rastin, ma të mirë të mund shëme ka jap një premtim se cilës, një premtim të pares, që une do të bëj kështu, muj me bo kështu, muj me bo ashtu, edhe që e ka kalzu tjetërës, aja tjetra të jakojt për veti, dhe më thone, ka mashtru një nga tjetërën, e ka ditë që ka i ka premtu të pares mërgimi, edhe ka menu që atë premtim që e ka bo asaj, mu me të qëfëse në zanë kjo mja realizu kësaj, edhe jenë shku të mashtru vetë vetën edhe një nga tjetërën vajzat, për një premtim të cilin këj mumet me ajop njënës njësës e ti të arshem. Dhe të kalzojnë vojzat që përëntim që akumbo. Që po të ndërprej nuk besoj që jenë mashtru qikat për përëntimet mërgimet. Nështë ta ka pas shumë ma shumë diqka në mes tyne që unë për një përëntim nuk isha mashtru mas tina ose në ajsen. As njënës besoj. Që fëse mërgimi ja pas kalon një përëntim njënës që po thot edhe janë mashtru këto me qatë përëntim. Ne ta thujnë qëfar përëntimi këtë. Po supozoj. Se që kjo se din, Rona, për shemblë, pa ato dhja në dvine të kazojnë qëfar përëntimi kalon mërgimi ative. Unë mendoj që nuk është qashtje përëntimeve, edhe vajzat nuk janë mashtru, as mas pasunie që po thoni ju, e as mas përëntimeve. Unë vetëm mendoj që vajzat janë, kajnë pas qef me dalë me ta. Dëgjoni, gjithmonë në një klasë ka egzistu një djallë që ka qenë ma frajeri. Që e kanë rritë menën, kuj për rritë një menën në klasë? Edhe një vajzë në klasë që ka qenë ma bukra dhe tanë kajnë pretendu mi marë atë vajzë. Unë e besoj që tonë e kena këtë përvoj, nuk e kena, nuk është që i përna del fenomen këto. Janë fenomenet e cilët ndodhin, edhe kur është diqka e kërkushme, atëherë tonë kanë qef mi pas. Një, e dyta, këta djemë tjerë valën, në vend që merën me mërgimin, kanë vitë ma shumë o marë me veten. Edhe me vajzat. Edhe me vajzat, edhe nëse e kanë pa që o ka i dhezë mërgimi që ajo mënyrë, kanë mujtë mi kopju, mi bo një mënyrë tjetër, po këtu kemi pas djemë me ego të rënduar, edhe të cilët sa po ka arë në momenti parë mu prishme me njënën për i partnereve, kajnë arrit me njerë me ofendu, me qitë shkrinshota, me qitë, a me ndoni që s'ka mërgimi shkrinshota, fotografi? Do këtë s'ka telefonin? A me ndoni që nuk ka? Si, kajnë tëmë të tjertë i ka dhe mërgimi të gjitha. Mirë, po mërgimi e ka pas edukatën e mjaftushme që mos i përdorë, ose ka qeni eduku mënyrën e vetë, është rritë në Gjermani, për ta nuk ka në qenë ato kur gjo, ose si ka përdor, ka pas mjaftushëm logik, mas mi përdor, për mas më uprish me bajzat, po na kemi fenomenin mërgim, që e kemi si vjetë këto, se jo pse je prezent, por po thamë, këto kena raste, ku bajza edhe uprish, edhe prap nuk është, nuk e ka lërgu, ofendu, sha e tutje, kurse me tjertë, ka ndodhë. Kria e parë, asaj oprish me adoron, i ka thanë jetë zero s'du me të pa. Oprish me këto jetë zero s'du me të pa. Mërgimin nuk i ka thanë kur jetë zero s'du me të pa. Po nuk është njëta, se me mërgimin ka qenë e dashënume. Tjetër kërë e dashënume, tjetër kërë filla një pëlqim. Unë e menoj kështu, edhe unë e menoj që dukuria mërgim ka mu për cilë edhe vitin e arshëm një të my love, sepse këtë djallë ka kalzu se si mundet me qeni sukses që me tana vajzat. Këtë e shofonim. Për marë shemullën e Rënës, Rëna ka posta, kem edhe
Një vajzë nëse dën diçka me të vërtetë me pas me dikan, nuk do të më gut shumë çështje private, se Ina është një vajzë që paka shumë e din jetën, ma e dalë se Rona dhe Kria dhe Arba, edhe din gjona që kanë me të premtu dikosh edhe me dështuaja. Rona ka morë mësim. Ato se një gjë, edhe ato e në dalë me banë. Nuk është të dalë me medalin ka fiqë ati. Dalë më është kërë shëgote. E ki përjetu një jetë, qka është më të thonë dikosh, ki më kanë me mu përjetë edhe me dështu, apo këpëtën ajo? E ki qashtu e tha. E dalë me mu një jetë, në të thotë ti ma e pjekë me, ju e dalë. Është si shpreje mërë thojmë është e dalë me ka pa bote. është ma e pjekë. Nuk është na shqiptarja në e keshë kuptojmë se për me dalë, dalim shtë dhe na shohi me krejtë. A i ka 20 vjetë, ti ki 2 vjetë ma shumë në njësa. Ma me për një vjetë, më varët njëri sa është i pjekë për vetë, personalisht. Qëtë Rona për njëherë ka fillu e ka bo pytje, qa këna bona mas emisionit? Kjo është një mësim i madhë për një vojnë. Është një e kërdo me folë. Sa i përket asaj në kena qef tënë me qenë viktime rrenës. Kur në pëlqen rrena, tënë në e pranojmë. Dijon, me bomës me qenë, jo, po nuk i vynë, asë një farë sigurie nuk është aja. Asë një farë sigurie nuk është aja. Sepse, me bomës me qenë që të shgënjimet në dashuri, edhe me bomës me qenë që të premtimet e pa majtuna, asë kishim pas filma, asë poezi, asë kangë dashurie, asë kishte vujtë kërkush. Amo jo gjithmonë shënimet, jo gjithmonë në stëpë, shënim asë shënimi, shënim... Atër duhet mu eduku, vajzat e din mirë. Rona eduku, Rona përshijet, Angelo, t'lutëm. Meran, shka këtë të thonë? Këtë që tha, me njëherë kam fillu me folë, po normal me një përsan, kur ke dollë ta keme dhe folë me ta, e shprej që ata që e kitë, A të ka ndodhë kjo dhe me Remin? Jo. E atëherë pëse po thukë normal mas i delin të kemë, nuk është qështu. Qepi eliminojmë Remin, a të ka ndodhë me Danin? Me Danin nuk o që kam shujtë, kam shujtë në është të veshtë qabë për në e mirë. Me Danin nuk e moj menë, kur kam shkujtë. Nuk i bo plonë edhe se ki veç ka do ndodhë me në mas i misionit. Jo. Jo. Asë me mu, pra kjo është të ka do në të kemë. Ajo e di se qëfar premtimi i e përshaj që sa po theti që ka par mesaj dhe kri se ka... Muj me supozu, thash po, muj me supozu se di po linja tjetra. E të shjeni të e qitë, rronën një qitë po, dhe më thonë kjo e ka po qitë e kri, a kjo ka dhamë premtime dhe shpeson që edhe kësaj pja je, po po. Kjo përto që i komni të folë, për që ata o për njësër. Unë po bëjë se pëse... Ama pse ju mërmenja që rrona bjen në një rrën të cilën e ka një që ja ka bo aj edhe krisë. Nuk ka logikë kjo punë. E mendojnë se... A tha vetë që në kona me besun do se me? Po vetëm, nalë një pak, pëse nuk e këqyrë një piprizmes tjetër. Cilës? Nëse kjo vajza ka dalë me Remin, me Angelon, a ka dalë me ty s'ka dalë? Me Remin, me Mergimin, me Danin, me Samedin, me Nikon, me të gjithë këta ka dalë, kurse veç Mergimin e ka veç ka do të bojmë mas emisioni. A i ki vetë edhe tjertë? Jo. Jo. E pse? Ose ta shë erdi fundi, erdi momenti. Oshë siguria që ta jep moshkulli, Angelo. Oshë siguria, një partner, një moshkull, ta jep një siguri, edhe ti i beson. Urno, a dorë pat? Okej, hade, Niko. Unë mendoj që problemi nuk është të mërgimi, është të vojzë ato. Se presin shumë për mërgimit edhe në farmënyrë i bojnë shumë presion. Edhe që e presion që i bojnë mërgimit, mëndoj që e bojnë mustep për vojzat që del me tu. Se që e kënë takim pori, dhëtë, shumë edhe në bojnë masit kujet e misionin. Po, që tu kitë e drejtë. Edhe që tu nuk ka faj mërgimi, mëndoj që... Kitë e drejtë, nuk pikë kënë të tjerëve, se din për shemë që si ka punë të mirë ose nuk shë perspektivë me to, ha që kjo ka letat topi dhe. Edhe banë që kja banë mjë largu pëtën e. Se që kjo pi bjenë si kërë, se me dosh për letra, unë jëmë kanë me letra. Mu nuk më interesojnë letra e të ati, mu thjeshtë më interesojnë mërgimi që shështë si përsonë edhe ajë që shësillet me mu. Të më thonë, a banë flasë... Vesh pak, e pse me neve ku ke dollë të kemë nashkajmë tushit ku farë interesimi s'ke posë? Si mërgimi që shësill me mu, edhe pse gina dollë të kemë, edhe pse gina kryjë gjërimet, kjo dhe më thonë ka shujt me mu që shduhet. Se ketë jim tushit. Jo t'je që vazhdoni, sa të shkruni, të shoni. A morë për gjeshtë? Kështë ka shohë dhe shpër lejë, për shkërë. Për mua që thuni, për letra,
mas pari, apo edhe nuk, heq nuk, ka ku shkon kjo, që për letra, pika parë, pika dytë, nuk është që më konë vequne këtu me letra, ka pas edhe tjerë që janë konë me letra këto, edhe nuk kanë bo qikat, apo edhe në. Sa për letra, për detë martona. Në si kanë hejtë, sa ta. Morët përgjegjën djemë, ju kaldoj Rona. Ju kallëzaj, sjellja e mërgimit e bën këta me qenë e sigurt në ta. Ole nuk e morë atë gjithë. Veç pak. Vetëm prit një sekund, lutem, sepse po më pëlqen kjo pjesë po e thu sjellja e mërgimit, sjellja e mërgimit. A ka bërë sjellë gabuar mërgimi këtu? A ka bërë mërgimi sjellë gabuar këtu? Jo, po thu, jo. Po e pra ku e jep sigurin të ka jo që pasaj erdi ina dhe do këthet prap të ina? Ku e ke sigurin? E kishte kria, erdi arba, tani ti, erdi ina. Ku e gjithë sigurin? Ku e gjithë sigurin? Për këtë ja pra, nuk po kjo në është gjë që mu ma caron është. Në e sigur të se kjo ka mu këse me inë na? O, ki, ka të dishimet e veta, nuk është ajo. Po jo nuk ka lidhje, unë për të thëmë për se po i thoni ja gjithë sigurin. Nuk është, për mua është siguria me e keqë, unë të thëmë sy. A je sigur si që ka me najtë me ty ja? Jo, kushoj sigur të valon, kushoj sigur që ka me najtë. Po ja pra, ju ty po të ben, ty po të thonë. Kjo po vetë, kjo vetë i tha je sigur, pi thome dhuna, je ti sigur që rrinë me ty e si këthet, e sigur ta? Po. Po më gjemi. Fokti po të kalëzën se qërën me neve na shka ka dollë të kem, na ketje në konë këtu, që ta shka dollë të mërgimi, kjo e jashtë. Na ka përdojrë veç, kje po të kalëzën, jo jo, a më po të kalëzën, fokti. Sa për letra, Runa i ka posë letra dhe. O, nuk ka për se gjitë e të arsyje për shumë të kërë, më ka respektu. Ma shumë, edhe na të kena respektu su kërë kërë. Sa me të qëci, sa me të qëci. O, ka ju kalëzën për shka. Dani, mandevejmi, ju lutëm respektoni një një tjetërë. Këtë ta që shpothojnë letrat, letrat, letrat. Po letrat dashni nuk dojnë, o, zëtni. Letrat nuk dojnë, o, zëtni. Une, hajde, po ta dhu që ta është vizën. Jepe, të shkruajnë vizë të dua. Qaj e valaj, nuk mu jo. Ta shket një qenë. Nuk më jepë dashni, vishni se ka. Po ta kynë bërë gëk shakit. Edhe dhe ishta mu lidhë, dishka me Ronën që tha mërgimi. Më ka najtë mire, kështu, më ka najtë gati, zdi që a tha, po. Këta thëmë kanë shojtë, une nuk e di, unë s'kom qa më mështi, une s'ko, e po këta... Tjerë, pove, po, shakum dollë të kemë, e tjerë më kanë shojtë, pove, po. A pe letë fullë, djole? Po te, jo. Leje të fullë. Po mire ko. Edhe mu personalisht, a vete në më vranë se une një fjollë të keqë, kërkujt nuk ja thëmë, edhe ty gjithashtu. Jo, në të kam thënë edhe mision e kalun, po të kërkoj falje se arrova ketë së të vazhë në valjë. Edhe ti e përson dhe mëllan që kërë... Së pëtëshe, kur pi ka mërgimi nga ti e së pëtëshe. Pëj që rejmi e ka mëndej. Êshtë një e mirë që të mëse po e hupa, beden, shansën e mirë. A je i dëshpruar? Ekstrem. A je i dëshpruar? Valoj shumë. Ekstrem. A je të vujt apo i natë? Nuk jem të vujt se... Veç pak, djemë, për mas jef një respekt kur të full, dikosh. Ju këshallu. Edhe, jam i dëshprun se e kom një pëlqim të vërtet. Nuk e që jam i dashurum qa shumë, se nuk me më kom për dy takime, po pëlqim të vërtet. Po, janë kësha dash një takim 2 minutë shme danin. Po, a? Edhe unë kësha dash 2 minutë shme rronë mu. Kemi temën edhe bëni ju, sepse prisme. Okej, do të përgatitimi për takim 2 minutë, ta shumë shumë paska. Remi e ka rodhen. Bëj gati për takim 2 minutësh. Do është ta më lidhë, Valen, se mërgimi s'ka faj, absolut. Ju e pëse jem shokë e sene, po kam respekt për gjithë to, po është problemi që ato qika kam pas te për respekt, edhe kam pas dashni për mërgimin, edhe mërgimi ka zbulu ma shumë se që duhet e tu. Se orba ta shetë pëse se shtu, kam respekt, po dhëtë me onë në realitet, sa e ka honë që kam për 3 persona këtu, përqim. E tash në mund e fundë e ndrejt tha për mërgimin, po nese sigurisht diçka kanë zbulu, ma shumë se që duhet e orbra dhe u detyru më hek. Kështu menoj. Edhe tash më se alojnë fojnë mërgimin, jo e ka boje, se ka boje, se kjo e nështa si ka kërsnu, diçka që më dhonë, në alojnë detektiva si me të lujtë, që ta ju kësha lutë, që fse dojnë me qenë njerëz evropian, Leni e ka zbulu, e ka pasë, qka ka mujtë me zbulu për 3 ditë? Ska mujtë, fajt janë dveta që u deklaru që me një një që i kaj 10 e sa vjetë. Qysh do është për 3 ditë me zbulu? O që ato 3 pelqime, pse u tërhesh vesh për mërgimit? Që ato dëmonë me të... Se u dashunu që i kanë ta. Me të enigme dhe së mujtë me zgjedhë që ato. U dashunu? Qa me bo, si dashunu atë mos i shetë tjertë? Qëra e thotë 2 pelqime i kam ato s'pishen nga të? Ja nuk e di, përdoni, nuk e di, në mund që akum po dhe që mene mu ma ka marë, nuk e di. Për të shohë.
Po, që... Alen, desh ta mu lidhën dishka me Ronen, se tha mas takimit me Mërgimin, më ka shkru mirë, më ka komplementu e kështë. Edhe në desh ta me thonë, a jeti që ajo që më ke thonë, mos më shkruj ka që shumë, mos e silë ka që mirë ndaj meje, ka që shumë... Njëra që shke shku ti referat, kë nuk ka bo. Ti ke shku referat e poezia, sene. Dhe më thonë, Diana dhe referate tash, poezia, këto nuk ju duen që i ka... Valen, me poezia, edhe që kja që pëthati këmë shku referate poezia, kalzok, që shka të ka dok poezitin që të fjallë? Shdo fjallë që i ke shkru. Dhe më poezia, disa është poezia, dy fjallë nuk është poezi. Ti referate ke shkru, ja ti... Edhe referate është 10 fjallë, 20 fjallë... Me ka telefoni, si ka këshyrish, nuk i del fund, di fjallët e Nikos. Qëti? E kam frikon se i kësha qik. Aj, në... Referat, kjo se kuptojnë në referat e poezije, këto e në shumë të gata, dy fjallë nuk është referat edhe poezije. Me poezija tua mus ma mush me ndjen, pra po të thamë. Që, du mund, pa, e me anja të më të matë, ej, Runa, du mund ti me përmti me falë, që më shtruash. Niko, ta në konë nuk jetë e kuptu qëlimin e këta në këti debati. Jo, jo, se tha është cilë keq, janë cilë keq tjerë, që këndonë takime mu, tha janë cilë keq. Para takimit, mas takimit. Doni reagoj, edhe unë e du të me reagu, se nuk janë cilë keq me ta. A duna dhe njerë për fillimit dhe mi thonë, apo dënë dhe jerë mi thonë? A i thuj dhe jerë. E tha. Nuk është qëllimi që ke shkru, apo s'ke shkru, se tonë këto shkruin. Po e keni ego në theksume. Ego në keni theksume. Unë e të rona s'kom pas ego. Unë dhe të përshëtëm të egot, egot që e keni. Fjalla është për meshku, jo për femrat. Po edhe për meshku, jo për femrat njëjtë. Ego nuk e kemi vetëm ne, po dhe dhe sielja juaj. Dhe sielja juaj ndaj nesh. Po që sielat mashklu e dhe femrat egon? Amanë, mos në e mërë një këtë ka shumë, mos sielja dhe juaj në largon ne. Ta një krye duron sielën të ende, kyse ka duruar, a i duron, a i se duron. Në fakt, ju jeni ata që reagoni me sieljet egoizm, pare. Ju nuk përkuptoni nisan që mundet mi bot 2-3 takime, 5-10. Po vesh njoni mundet me dalë që i pëlqen ose jam mërë zemrën, shumë thjesht. Unë e kuptojmë, po tia e kuptojmë. Unë e kom kuptu mati. E, edhe ne e kuptojmë. E, po mësë më në një mu, me i ullë femna atë poshtë me thonë, jo, jo, me prëndime, mashtruhen. Jo, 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 s'po ullim femrat, femrat po ullim veden, jo, se po ullim ne. Nuk po ullim ne, ato po ullim veden me gjeset që po bëjnë. Okej, ta bojmë takimin 2 minutës me kërkes të rronës. Okej, mos i përfshi krejt femnat këto, pra cila e ka ullë vetën. Mos i përfshi krejt jem dhe forë, a bojmë e personale. Unë veç dorë të një spigu një sana, dhe që që i thatë rronës, ju gjujtë të rronës, ju gjujtë të rronës, pëse me neve kështu, pëse me këto kështu, po mundet mi bo 10 takime, vish njoni mi pëlqy, edhe me tërhek diçka të ajë. Shumë thjesht, edhe me i folë përmëtimet për jetën tani me qatë ose, qa i pëlqen me folë me ta që ashtë të rëmë. Dhe shpakin, më falë që po të dërpreje, pëse nuk e pas ka zgejë, po ma herët këto? Qëta shika ardhe reni se o konë zonë mërgimi për shumë? Ma herët të ke kur nuk e zgejë dhe në të kema. Po o konë zonë dhe, ta shika ardhe reni ka gjithë firmas. Në thonë bre që ka thonë ma herët edhe mësë me pëlqy ma vënë, në zdi pse moni, pse gjithë më në thuni ma herët ke thonë që shto, pse ta shtë të shka lindi, po ndodhe lindi, di shka dhe kur që kërkujnë, po paprit pa kujtu, që akur kështë do. Jo, po këtu po bimë ku dështë me fjallë dve Njerë me thonë, ja kështu, ja ashtu, ta shtetë... Samet, Samet, e ti hajtë ka zë mu, qish ndodhe të ti mu dashuru në ronën që i shprejshet dashurit? Që hajtë që të pepe a bon pitjen ronës, që unë po t'a bëjt ti pitjen? Rona që sa ashtu në emision, edhe ti që sa, qish u dashurove për njerë në ronën? Pse që ta? Bashim ka hi përqimi ma shumë, atë ditë kur më ka latë përqafimin nuk më ka dhonë veç hajtë që ashtu, e ka dhonë për dishka. Se kish mujtë edhe që të kanë me përqafu. Për çka ta ka jep, për shembull, për çka ta ka jep? Ai dela ja vet. Ja, për shembull. Po kuptoj ti për shembull mendjen tëm, hajde për çka ta bos na dhan ty atë për çka. Po te haj kallzoj ti, po duhen i pëtej. Haj. Po duhen i pëtej, haj. Me shishë respekti. Faleminderit shumë, un pëlqen shumë. Ti e respekton këtë që dashuron ti. Jo, ma erët ku pos pëlqen, ma ku kallzoj po. Po dish, kam të ndalën kërkosh. Kushti i parë në ashtan dashuni është respekti. A? Kushti i parë ndashuni është respekti. Po, ka mundësi. I fundit, valla, respekti është. I fundit? Po, gjithmonë duhet me të respektu, jo veç fillim. Kushti i parë, jo thashën fillim. Ah, ok, më falë. Dy karrika, dhe shkojmë, urna. Jakove, keni një fjallë tërë të thoni, hupsi ka fjallë. Hupsi ka fjallë. Edhe une qashtu për shoket ma abetin, mu më pëlqen lufta e pak kompromis e Angelos që po bënë për vajzat, po gjithmonë Angelo e bënë. Masi
Përpora, përpora. Kur u kon Zot Energa dhe Krisja kum po ndon. Ka shumë birrin. Shumë mirë. Tre rekat e Kris. Atë që shojmë edhe karri këtu edhe ju tri semonin mana i na kon fëmin ama 2 vjetrit. U kon Kris për ushime, shteti u kon çasi që hub ke voj, hub ke nafta. U dukem kur nishim që po vjen i kamion me mush në dugoj, u dukem me prit na. Edhe këtë kohën, bovaki thëshin nesë po viken në gjashtë sa hati i mili ose me bona u konë bile. Pi dy vetë natës, këshin me pëjtë namë, qëtë njës 5 sa hatë mi ardhe eni, të pëjtë mi ardhe eni, për që ato s'kanë bo zoti që ta, jetë vje eni. Kur të vike eni, ta mënë ti, e u shitë ki këtë e shlipiri, me të shë, dhe që atje e qëtë që atje e njësëshin me shojte, me folle. A dhe apishe që shkoj i po të foje ti që ashtë i ta ti 3 kile, e këti ka 2, ka një me në pasjo pëtonve këtë. Edhe këtë ashtë ashtu për thotë, mas li shkun qika, ti ki foje të ti. Urdhënëni? Thotë. Miq dashamir publik e dashur, me kërkesën e rronës, takim 2 minutësh, të cilin me dashamirësi e pranoj i përvuajturi Dani, i dëshpëruari, i frustruari. Por nani. Të filloj, apo fillon? Desha me thonë Dan që ti nështë haki seriosisht pëlqimin për mu, po nuk e di, sigurt nështë a e ki për loja, a e ki të vërtet, ti mu vërtet më pëlqenë si djallë, je djallë i mirë, je respektu shumë edhe kur asë një herë një fjallë të keqë, kur që sa e qëto, kur s'ma ke thonë jetë, po unë e pëlqimin për ty unë prapë nuk e heki, se prapë më pëlqenë të më thonë si ma shkullë, si tip që shje, po unë e përdu tash pak më fokusu vetëm të mërgjimi, po qona dhe unë, në e dhe është përgjigjen. Regjia, pëse sërshut që ta kem slow motion mu bo 2 minuta, as 30 sekunda. Qëfar goditje? Analizë, shkurt mja unë që ta kemi. Kur e tham, e kanë pas takimin dhe me thonë Rona dhe Doni, e u po që bon shumë një loj, edhe në takim e thash, me të vërtet nuk shko një takim, që një djallë do të mundohet të ban një vojzë për veti mes takimi me lu shumë me vojzën. Edhe s'ki pse bon shë danë nërvaz, se e ki pas mundësin maharës e mërgjimi, kur ki bo takim një ki bon shumë takim, jo serios. Edhe ta këna, dhe më thonë, thjeshtu në jam përna e kundër takimit tamë. Por me desh, dhe më thonë, kur të ka omënësja me vazhdu me rëonën, për me së marën dur të tërkujna, nëse ki posë për qëmë të vërtet, u ka ndasht atoj që i kimi thonë ditën e takimit. E mërgimi e ka bo takimin, për e ka bo takimin të aman që shdojt me bo me një vojzë. Aja po dalimi ku përfitohet zemra e vojzës ma shumë, ketë përfitohet në takime. Kime më pështu në e sem, tu i s'komënë. Okej. Unë jë mënu më përshtat me të në takim. Jë mënu më përshtat që është ajo. Kushe ka po takimin, ose kushe ka po në ta këshyre dhe njerë, se javlen me po takimin. Në kushe këna pas takimet mirë, me Dani në këna pas takimet mirë, dhe prapë e them, Dani është djali mirë, o më pëlqen e ketë, po tash po du, veç njerë me ja pështu dhe më dhanë, kohen mërgimet. Me ja kështu mërgimet. Kër ja kushton kjo mërgimit kohën, në nësë që ja kushtoj kësoj heqë, dhe me thonë. Antigon, pak e rronë, me kërku takim 2 minutës të cilin me nëzirë pritit Danija dhe me dalë pas një fjallë. Ka një erë heshtja folë ma shumë se shumë fjallë. Heshtja Danit sonë të ka folë ma shumë. Unë po përpjekem me kupturonën, me nëjë që siguria saj nuk është bazume. Mendoj që Dania ka dhënë një mundësi për me qenë kjo
ma i re se sa kjo e përjeton vetë vetën e vetë. Unë e poshë dhe takimin me Mërgimin, me ju thonë të drejten, unë kam dëshime që Mërgimi dhe Rona janë të bo loj. Loj? Loj. Që përkesh? Po normal, valon, bjën me kesë se nuk është të vërtet. Nuk është të vërtet, që në të bëlloj, gjithë sesionë nuk i nuk e kundështoj asë njënën për analistave, po nuk e di, unë së di shka të tamë. Mu i mi thonë dani që Mërgimi nuk ka vishjallë, po ka vepra, e që stacionin që ma përmende te, ta shte e në stacion të prit, që atë e në që t'ka ikë edhe që a i s'ka me t'arë kurma. Ta shdi me thonë. Shka Mërgimi, e di që ki qef mu kap me t'pramshit që ka ndodhë. Jo. Jo, veç pak, se kur flasën e, kom qef mu mgova, qysht mgova unë e ty, pa të ndërbrej. E ki, me të vërtet, shumë, se qka fulle e ki me drajt. A më para se me talëshun e ty trenin të ke orën, të rëntem, kështë që ta kumlon vla, vozete në kurull drejt, nuk i mana as majtas, as djathas, kimi gra drejt, drejt jeni ullë, drejt po këshyrë një veç vazhda pasajar tjerë më sëpë, në qështë kumë hypo në ty, ta kumlon rastin. Mu më vjen shumë kështë që te, mu më vjen shumë kështë, se të ka dhe drejt, një moshkën mu dërzu që ka të shpejt. A, ti mërgim. Qofë se i thu vetës moshkën, që ishë normal që dërzohet, jo nuk dërzohet. Ki për ma jem në gjithë urtë, për mua shumë mirë, shumë okej. Mërgim, veç pak. Tani që po thuni ju që Mërgimi pi bon qikat për veti këto djemë, që djemë që dorzohen qikat shpejt? A dip se dorzona, jo, se ka flejti ti. Edhe kur të flejti ti, normal që dorzona, që po menonën e? Atë për këto me pos pëlqim kjo me flej për të ti atë. Jo, bedan, kërë. Shka, po që ishë jo, bedan? Veç pak. Po, veç pak. Puna që ka flejtë one, okay. Sot shkur gjusë. Përmendet kjo fjallë, masporit. Po që i s'përmendet, vla? Po pëse se përmendet të jetën e, përse përma përmendet që ti ma zhjo largu kjo? Po pëse mos më përmendet? Se ke po shpresë, alo. Po ti ke po shpresë, alo, s'ka fletë unë e kjo. Ti po ki qef, me thonë, unë jam kurora këtë simbolja dhe jo, as pak. Jo, e po shka me të bu, shka me të bu juve, lufto për qikën e pra. Qa me të bu unë e ta? Për momenti që flanë të te, që shme luftu unë? O, vla, qko, mos janë isëm tash, kështë është lutna. Qka mos janë isëm? Që ka fletë e ti që s'ka fletë, nuk është që s'ka fletë edhe të tjerë kjo. Ose ti, edhe ti ke fletë e tjera, mos... O, ja, shumë është nivel jollët. Ju lutë. Kusho nivel jollët? Për zotin, që këtë debat që të e kapti? A ti e kapë, ja? Ti e kapë, ja? Ti e kapë debatën, o donë. Ti e kapë debatën. One... Po jo, ka fletë aty në konë shumë vetë, fletë si shushni. Okej, okay. One... Me si personalizoni në jetë, ku shkojnë si shushni, mes... Ja, ja, aty sh... Ja, ma, qëre, kuf... Edhe është pjesë që dhëtë më fojtë, shumë tjeshtë. O shumë okej, po t'ja njësë me tash me diskutu se kush me kon ka fletën, tash a bëdën. Jo, jam së foli veç këtë qika. Ti dhim t'ja mu... O, Mërgim, mu më dhem fakti që une kom pëlqim për ta. Jo fakti që t'je hi. Shumë okej, bëdën, duftoj për për ato po t'ju dërzove. Si mos dërzove, më bëllëm, asë e tomë dërzu. Se danë s'ki fletë, më arret me këto, pra. Shko, drejt. Nështë ta ishda shumë ti. Se nuk du me ngutë të inu në situatër. Po t'ja pëshëllëna, kjo nështë ta e lip me ngutë. Nuk danë me prit tërejnë. Jo, ina se edhe që kjo fjallete, po kështë kuptuat, ke fletë me Mërgimi. On me Mërgimi nuk ka fletë. Ja, ja. Nuk dhe kushtë me Mërgimi, shta ke fletë me Mërgimi. Ka shu kur i bëni se anet, kur deli privat, mësë jau, normal që kanë mjë thonë dikush, mësë ju djekë tani, së s'kena që një bua as njënës, më vjen keshë. Produksioni dhe është mos me danë. Ose mësë bëni kur gjovë, mësë me fletë, a e nuk kryo, mësë të nukosh. Ina, në momentin dhbetona, Nuk kemi regla, Dan, mandej Grekua. Po, të betona Ina që une kur ta shtini vojnë shpe, e shtini në shpe vesh kur t'javnoj unë ozën, të betona
ose kur e marr shumë për seriozisht atë vojzë, e njoftoj me familjen tim. Atë minutën e shti në shtëpi. Nuk e shti, vetëm se ajo ka qef me hin në shtëpi tim. Po pse na dy i sqarojnë asanë të afrohemi me njëri tjetrin edhe vazhdojmë te familja. Atë e shti në shtëpi, nuk e nxjerrim më kur pe shtëpis. Bravo. Me rregulla çashtu është, po çamë bën. Që cili bën rregullat e veta? Që tash ti sinqerisht më bindi doni që pas ka pëlqimin shumë të madhë për orën, po deshta mi thonë mërgimi që një me, nëse, pra po të nëse, kivish loj vla, mos e vazhdo këtë lojnë me orën, se të faktën pehu pëlqimin ose pehu për doni orën për shkak të lojës që te e bën me orën. Kështu që po të thëmë, nëse e ki loj vla, po të thëmë shumë sinqeresht mos e vazhdo. Po s'ka të bajt e këtë, hish, s'ka të bajt e qika, qëpse qika të pinohë. Po, po, të paktën mos t'jep shpresa, bre, me lojnat ose me fjallë që i thëtë mos t'jep shpresa, valjan, a kuptën që ta? Për të rison e posh, vish pak, për të rison e posh që dhe ti pas ke pëlqim, se mos t'kishe pos ti pëlqim për të, atërë, nuk më kish... Edhe pse jam me mërgimin që ta shi fokusun, onë e prapë nuk e eki pëlqimi për Danin, shumë e thjeshta. Nuk, onë e vishë mërgimi të thash nëse... Po binë fjallë të Antigonës, dhe sa heki, se heki fu ata, për maj, zevë mirë për thëtë, nështë ta dhe loj. Bo, valon, këtë pëlqimi së kërë me pullë, prej me, për dushë. Kur da? A të rësë pullu për vete? Edhe onë e valon. Të rësë të kam u prishë atës. Qa është të qëtësi? Edhe unë jam shumë i bindëm si gjithar kote fundit që këmë pasë shumë drejt rrëth lidhe të mërgimit, edhe që jam shumë i bindëm që kja është veç loj, se kjo për deri sa ka pasë një pëlqem ose ndjenja për orben shumë modhe për një kohë shumë shkurt me bo kështu për runen si besaj heq. Qëm të bobe kështu së për marves që qëm të bobe? Në ta kema pasë... Shumë je i bindëm ti në pëlqimin të ndaj runes. Me fjallë, po nuk i pëlqim për ta. Jam i bindër, për momentin jam i bindër. Po jo, bre, jo, përse qështu e koni bindër më dhe për orë, bëna që? Shama të botas, në ka e. Edhe ty, Rona, për një matë kisha kshilu që mas i ki pëlqim për doni, edhe i vrejt që ka pëlqim për ty, mëse vazhdo që të loj, këtë e jo të doni, vazhdo njoj me ta. Shilaj e vetën tane se ti shumë i vullet për me më këshillu mu. Ej, ti... Ma, ma... Rona, a din qëfar pozite je, ti që jem thu mu je shumë mullet. A din qëfar pozite je, kishku kiflejt të personin fjallë, po posgati kur qëmë të. Mëse përmeni, bëmë o këtë për... Po nërmal që e përmeni, ku më thëtë mu jem pozitë të lëtë. Se e më jem pozitë të lëtë. Janë ismi tash me kone kush ku ka fletën. Shlirë. Janë ismi me cikë se cili me kone ka fletën. Edhe të se da s'ko flejt veç të mërgimit, të kush pas se flejt, të kërkush tjetë s'ke flejt, s'ma se besaj. Edhe... Kam flejt në mërgimit, po s'kam flejt vetë. Ti jajë që jam pozitur. Por ofendime dhe qëta është ofendove njërë. Ti jem pozitur shumë më tullt. Edhe unë e prap nuk thëm ti jem pozitur. Qa kje kjo? Që është është pozitur dhe kur më thëtë e mu jem pozitur, përshka jam unë pozitur, përshka? Pe qës një pjerde qëtu. Me pas flejt me ty, a ish Jo, në skura se kësha morë, shpe më s'pare. A i shkona e se shkona, e shkëta ma përgjigjen. Me pas let kjo me ty, a i shkona pozitohet. Po, pra po, dhe me këte po. Unë e se këmë dhonë mundësi në kur, morë me flejtë. O, ja këtë e këmë dhonë në këtë. Ti mësë një e për shonsën, për në s'ka dosht kjo me ta e për shonsën. Po, a i shkona pozitohet. Si e shumë e sigurë, se një më ka thëmë, unë e se këmë dhonë kur mundësi në asë rasin, asë idin, morë kjo me flejtë. Po ti dush më ka i këzu shumë vesh përse po dhe hapsir, unë me folë ti me mu. Ti më ke dhonë mundësi edhe në 2-3 mëngjesit më arë me dalë me ty për lejat punë. Ti me mu se ki shansën me dalë të kemë. Qe pëse i një aut, që shtu kur falë? Valon, a bënë edhe vëqë pak, me thunë. Edhe te arba... Ma ki dhonë mundësin, ma ki dhonë. Edhe te arba... Veç pak e qkuptime ta shkrejt djeme për dhe. Edhe te arba, kur fokusu arba te une, që shtu janë nëse në këto djemët. Ti më ke lutë më kështu, ti më ke thonë kafe ashtu, edhe ma në fund kur gjullë së më bënët. Qiko, o mërgjim, mos e kraso për pjesën e arbës, o në klija. O, që më të thunën e që bona, po të pakten, po të pakten po ankoni që ka nikë qikat, bone e pro për veti qikat ju. Mirë dhe për tëri sonë, as kina bost, të s'ki bu kur gjysh. Ajo, punë e deklarume, punë e deklarume për më. Ashti, po e deklarume, kur që zdo me thonë deklarota, deklarota vënë djetër. Po s'na ka erë, co grek, qa me bu? Po mirë dhe mos du me thonë që pëllonin një qik posht, kura jo, po shprej për që për një djallë, ju me njerë pëllqonë edhe... Jo, jo, jo... Që, tim ke lutë arbes që shtu i thëshni, krejt ju pat një gjujtë arbes,
Më ke thonë ti mu mas djave, dalë me anek, ne edhe të fitu të kur gjo. Qa shtu ka thonë, po të ka thonë, ka se keni me të pa qika, rene atër. Kishin luftue, kundra meje, për ato, e kishin i pos në ashtë alo, që tu adhe ja kishmu të gjithë të gjallë. Ne jemi pa qika për fajnë, të jemi pa qika. Jo, si e për fajnë, a di pëse, a di pëse, se ju si një ka bo një kur gjo, ju si një ka bo një kur gjo. Po zema, mërë, zema të ja qika, hajde, qembul, orbe, që s'ma zuna orbe të. Mosë bërë të bërështja, mo, që përën mo, jetëm që për të kuptikë, ku të krejtë, që e ka për një, no, e, bërën mo, mosë e ka kuptu, mo, e ka kuptu, e ka kuptu, bërën mo, të ashtë, që të mujtë asë një me bërë përvesin, unë është për një, në atë shqiptonë, prej fillimit të që, edhe ka kuptu një publik, unë e s'jam të buloja, s'jam të buloja, jo, s'jam të buloja, vish mu vjen një kesh, jo, shumë okej, shumë okej. O ti vajtë, ti vazhdo me ljullat të duha. O grek, ti si vetë mundësijas me bulloja. Po s'bëjo, a vërë shë, e qësë veti këto, djallë. Ti vetë mundësija, unë e sam të bulloja, sam të bulloja. Skisa qik, nuk i kërbosh pret, atër e ti e këty ljojnë atë qipa në kje. O, vlaqko, mëstina tash në temo, shqin në shumë okejna. Po ina? Jo, shqin në shumë okejna për këtë jetë. Okej. Veshpak, nuk është foj se që pëthojnë atë dyja e kanë lënë e kanë lënë. Nuk është foj se ku me ditë farë shkoki kanë atu e kanë gjithë që qëka më të rejkë. Ato më paskonë qatë që i në gjike pak i noti me posë, i shduf me nejtë këto, edhe prej noti me dollë me djemë tjerë me bojnë lojnë. Smoj në dollë, po, e jo, atër nëse ka dollë, e te me le dollë, po, edhe nëse ka dollë, që i shkri atër, që ka një liga, po. Sa me smoj në dollë, për noti kërë dojnë dikom. Po, më duq me nejtë këto, pak i noti me posë, me dollë me bojnë gjelës këto, prej noti. Mos folë sa me bo. Mi po asika, edhe 7 djemë tjerë, nuk po vesh. Mi po asika trunin tonë pon, ashtë ta këshin bo. A, okej, po qika të kanë një tru tjetër. Kali polipin më këthuja pet. Ja, polipin, që të qika, polipin më këthuja. Që të thonë mërbun? Që valoni po? Po, aderem, jenë tri vajza djemë, jemi të folë për Ronën. Ashtë edhe Tina që nuk është në lidhe asë edhe për Niko su të hekë, po kem edhe Inën e cila alasu të kleru për ne pëlqim të i. Shtu që mos lëftoni me mërgimin. Lëftoni për qikat. Lëftoni me mërgimin, avallën se jeni ka... Lëftoni për mërgimin, po të pak dhe mos tëtë... Që ajo arba që ki bu ti, po ti që ki bu, bro, e ki posë dur, që ki bu, iku. A zë bu në sen. Ta është e ki gjithë ato me menjet. Pak më falë që për tëmë, po je pak ma si e pjetë. Mirë, gjek, e mërën vërë. Po pro, së shpullëftoni me kërgonit. Që në vetën e ju, venë se me luftu ju me njeve, që në luftoni me mërgime. Për ty, mërë, nësë së në vejmë. Këto luftën, luftën, së për luftën kërkush me të. Po që shë luftu i ronë që ti, ma herët e ofendove Nikon, apo kush jam unë, kush jam unë. Juve vetën e kini në votë. Nuk ka përsan a i qonë me folaj me mu, nuk ka përsan. Zero jeti. Aj, ti ma ty ma hitë se hitë. Pa që, ta shi qysh me luftu. Nune, aj, aj, për ty qysh, aj. Por në rem, sa me të që ci. Në vesh një di, Angelo mas shumë të kundërshtore dhe i në gji. Po? Se kë lunë rolin e taksistit, vesh. Si taksist, sa shumë i fort. Po me botë i shka. Nuk ma Angelo të vesh. Dërali e bërë që jamë për gjigjen dhe këti që ka 6 muajnë. Me kona që zotit të ardurën zemë, me kona që zotit që bëndi qka ishe nolë qikat për të. Dani, ku e shefti taksi, nuk rritë, se pëthe një batut shumë e këtë bugë. E dhe, sa me jetë është të mërgji. Angelo. Jo, ta kuptoj dhe unë e vasë më tha taksi. Po për zotin, po për zotin, po se. Do ma onë gjithë njënë e në ke vëzit, Angelo. Edhe anenaj, krenaj. Angelo. A po mle me pojlo, po? Jo, vazhdo, më fanë. Dhe që sy, zatë shënë sy, hajtë. Po hamë, nuk je femër ti se ka martë për atë. E po ti shtu për ma vite, shë vla. Po ti më fole për mu, se unë së përmanda ty në të debatin. Kur nuk përmanda Remi. Okej, Angelo. Po në regull, është debati për me bisedu. O, mirë. Po atëherë ti në zeve debati. Hajde, isha landis, hajde. E për ata, nëse se ka një zoti me bo një ato ka njëtë. Se s'ke bo kur gjallë o krypuna. Ato i nëse është kanë thonë, po në regull dhe? Aha, po folë për vete, po folë për mojë. Po ata më s'folë heqë. Folë për vete. Ti s'ki qka folë heqë dhe mojë. Ty tjetër tharit. Rema, kry valo. Po, valon, veç të është amërin që s'ke bo kur gjallë. Veç pak, ti gonja special orë veç për ty, që ku me di qka dhe s'keve në gjendin i përgjigjemi e ope kundërshtan Angelon. O, s'ka lidhe kjo me Angelon, po ha. Se i ka zegonë se të rejt ju të ne me folë. Harin e të më rejmë. Pa lidhe, janë ca fore. Regull, Tina të me folë, qëtësi. E kemë edhe i takim 2 minutës që tu.
në basë preferencave që i këmë patë pra paskenave. Kanë. Po, urna, tin. E do është ta me bo diçka, a dhënë? Qka? Një ta kemë dhe mirë atësh. Urna, ullo dhe thire djallin. Ajë, të mërgjim. Se kam një lafë. A ka mundësi me ditë pëse takimi dhe mirë atësh? Se nështë atakimi tjetës vjenë. Se nështë atakimi tjetës vjenë? E jo, se ku tje për rone për dësane, nësë kam qef me i ku hinë të natë. Po, ti e ka du... Si jam e me madhe që ta na jërë në thu. Por nëse kisha dalë në takim me ty, dhe me thonë. Edhe i kisha shprejt njëjta sen, ose më ndonë ti që bëjim provokem, ose diqka... Jo be tim... Nga vishë nga më bërmërgem. Po puna ta një mërdi ti që kjo pikë përshome që ke bërë një takim me Ronin, apo këpten. A nuk dëshprojt Ronin ta na? Normal që dëshprojt. Oshë shumë normal e kjo. Po në masporit se di shka i ka dëndë të tash bashkë për meja. Po veqem ka du me thonë diqka, ti nga. Folt. Te, a ki pëlqim për mu? A ma bëna i sinqert. Bëna i sinqert? Ne, jo, sa i gara. Qëra tash, pëlqim për ty, je... Se po du me di të dhënë, normal se nëse nuk i pëlqim për mu, ose paka shumë, nuk du asumë me dojnë të kemë. Apo këpta, nëse jo nga, se nëse ti vazhdo njojnë me Ronin, nuk ka tash që kam bezgat emisioni edhe hy, erdhë fundi, apo këpta, s'kam qef me ra që ajo viktima kërkuj. Jena shumë okej të tin, nuk du me t'ullë poshtë, nuk jeni që ke keqe. Seriosisht nuk jeni që ke keqe, gjithë që kam ka pengu të ti është puna që, këmë thonë, mene ma dhe se mënyra se qysh, që për ta thamë, truq, tash, në backstage shprej pëlqim për në ikon këtu të kandidatve, kur i në emision nuk e thuket. Sari me kry në altë edhe pret djemë me bodi shka për ti. O shumë okej edhe o shumë e vërtej që na djemë duhme me bodi shka për ti, po të pakten, këmë thonë në njerë, hap në rrugën bële neve. Ti vjenë backstage, të të ti merë, të në kam pëlqim bre, a dolim, në ta kema, a ne këne. Ok, ta hapa o në rrugën ty, po për shumë Qa venojnë ti nëse bojnë anë një takimën e ti edhe, për shembol, a për ti së kam qefë më lëndu i trejti, apo këtë? Jo, më s'ki nevoj, jo, shumë okej, unë po të kuptoj, se di shka dhe tam njerë, unë dhe unë tam, mazë edhe rona, ja bo një që jam i fokusum, ja bo njerë të mërgimi. Po që ato fjallë, apo këpëta ti edhe të rona, normal që rrallë edhe tonë? Apo këpëta në unë i menoj këto sen edhe i vesen? Në drejtë, unë jam njerë i fusum të rona. Okej, okej, unë e po du me di se unë e nëse të i, dhe me thonë, ka rona, unë edhe me pranu të i takem, unë e se pranoj. Puna që s'kam qef me ndërhy, apo këptoj, se s'kam që si njerë i ke, që se me në madhe që shpëme në në te. Shumir, unë po të kalëzoj që njerë për njerë jam i fusum të rona. Okej, da. Nuk e që i që ke që atë dishka, dhe njerë pa keqë kuptime. Jo, se kam keqë kuptoj Interesant, ndigon. Kur digjesh me ta me Lifrin Kosit, ti na ndasht mi siguru e ka me drejt e ka me plët drejt. Përqej kja iniciative e tines që e përbali në fakt mërgimin me përqimin me ate që kanë djenë për ta, Për mërgimin së përdi shka më thonë, për mu ishtë ala një enigme madhe. A të dokë enigme? A? Pikpytje enigme. A, oke. A të dokë pak konfuz, sepse i tha ti në backstage, shprej pëlqime këtu e mon me anë madhe së nga qelë rrugë, në fakt, në fakt. Unë në mësion e kalune këm po që kjeta ka qelë një rrugë të madhe, që dyjave o të tonë me zgjetë të kemë, ka thonë një maj buke, një maj mirë, u qutë ka përqafe, tja, tja, se di shfar rrugë e përdo me ta qelti, përvesh nëse do me ta kontraktu një kompanit bagjerave, me ta shtru zollë. Jo, Valen, jo, na popojnë me ta shtonkuen që na kun këtu, se është e vërtet që përdu. Emision në kalu më dha komplimente, a përdo nuk është që së më dha komplimente. Jo, për qësa epizodo të thonë që ka pëlqim për ty më ma shqeqare, ke kusht të kontrat. Jo, së të thonë hiq, ma shqeqare Takimin e kalume me ta tonë. Se si ka jakëthen, përbohësh me në madhë në aport me tine. Mazis për jakëthaj e pro emision e kalume dhe komplimente. Edhe ti du të me ma hap rrugën, jo veqen.
Kjo me të ta gju, po ti shumë... Ti duhet më hap një tjetër të vetë. E ju del me qika tjera ose diçka të na jepi shpesh. Gjo, Valon, po... Se di. Okej. Okay. Anti? Mendoj që mërgimi o të gutë prapë. O të gutë? O të jam të gutë? Po. Po pajtona. Është thjesht mas pari një takim që në smuta me kuptu kur gjeqë. Se? Unë të tina s'kuptaj, se është një përsen që e ban një pytje. Po e pytje, mas pari me bo vetë vetës atë pytje, jo mërgimit. Po, veç këta shë që të rrasë, që që o ka ndodhë këto, që o ka folet, normal se kam qëtë me ditë edhe në paka shumë dhe i ku është, ta po përta, nusmi asaj rrugë e Sepse që dy të rejo ditë, ti u të e posë do. Po, burë, po kësa hape dhe ai rrugën dikujna, normal që nuk lëptoj. Një sekundë flasë. Ti u të e posë do atën, edhe për ndërhynë. Po ndërhynë. E pytë, a ki pëlqim, a mos për ndërhynë. Ti u të ndërhynë, shkove ka për njërin për dore, e nëzërën ka rikë, një vajzës që ka pëlqim për ta. Po në për që ta dhejmë, për qëta e mora për me folë, dherë i kashë. Po ti e të i po gjona. Drejtë e rona, në ta vështë dhe në rona, mos më nëzirë problem. Aj, mërgimi, pik pytje, s'po e të regonë, se qka. Nuk po bëhet një djalë real me thonë që kam pëlqim për ta dhe kry. Po i mojnë vojë, vështë ta kry. Po i mojnë vojzat peng, thjeshtë. A ma ti... Jo, zemra jam, o dash, nga, mone veç, dashta me ditë ku është. Valla ma... Po tregon kosht, o ta është në regull, ta kem ka me rënën, ketë po i kuptum, janë i nato e posit atën. Ti vish po e mundon vetën këtë... Jo, nuk jem të e mundon e vetën, se si më ka martona me të asë kur gjo. Ti përqen të asë kur pas ta kem asë kur gjo, dash, më s'keq kupto. I ti përqen personë i sanë përqen të të thjesht. O, nga, më ti dash, së është e leta dhe nuk është për një dit që femna të ashruhet, se keni po këtë ashruri, ka dali, Nuk jem ka ka bëj se nuk jem ka e marrë për burë. A për kopto vishë po du me ditë ku janë. Po do nga këtu kena dollë me gjithë të vishë për burë, për gru e s'kena dollë. A i dash ola ile. Për rrugë. Se për rrugë bëjnë të vishë në rrugë. Okej, urna. A do në të kemë të tinë me mu? Po dhe të katonë. A më veç pak. Trejt rronës. Faj. A më s'pe do në të kemë. A po do në me bo në të kemë. Mos me pas pas qef se kishe thirë në 2 minuta të kemë. Jo, veç pak. Veç pak, ku du me vetin, na e do në të kemë mu. O njerëz me se thjeshtoni mërë këtë punë, pse pi më nën qikën për do me dollë qaq frajera? Jo, bërë qaq. Pëtë një mërë i herë, pëtë një të kryj. Që jam të e menu. Pse pi më nën qikën kur që 2-3 javë o ka të thot që do në takim e ty, po do në më usikru që ti me s'me refuzu. Prit, edhe tash me qitë punë, edhe dje, edhe sot, edhe sonda, edhe që tash kru pi veta do takim, vetë herë si asojt ka zonë që po për do takim. Se pingush të në qikën që ka qësë. A, mo, se me njëra kërë më zgjedi këtu, më tha, une nuk du me inë mes. Qëte, a po donë takim të jasë, po donë me në inë mes. A, me gjem, nuk du me inë mes. Po ka të zaja të kërë shpunë, se zdojnë me inë mes. Nuk po du me nëzirë problem, nuk du me inë mes. A, po atër mu s'lufto, ti apet po dërzosh. Ti apet po dërzosh. Jo, nuk dërzona, jo, nuk dërzona në asë njerë. A, mo, nëse ti... E, po, shkaj bën këtë pyke ti, a prej kështë me inë mes. Nëse ti që të sonë pun tua, dhe ja jep rrugën tana, se të cilin të vetën, atër unë e dalë të akime ti. Shtë të një dhe merë për grupë. Së është nevoja me politiste. Qashtu për dëmë shtonë, tina për po, jo, qashtu. Seriosisht, pa kesh kuptime, seriosisht. Krejt mi ka lu tine në morë, të një dhe. Qysh? Mos fëllë për tine, dhe qaq. E hera e fundit është që më të më shaleguin, se që unë të më shaleguin. Hera fundit ta që ka lëzëni këtu dhunë, që të si? Që të si? Ta më sheli si kur djeqë ta këmë sheli. Po, jam sheli ti, po. Po veqë jam sheli edhe unë mas, ne, kështu që rëni ortë. Jena në emision dashurijes. Po, folke ashtu, në s'ka nevoj kemë më ndërhy gjithmonë. Jemi në emision dashurijes. Po, za ma kesh. Që i djekë si kam fajnë, po, da. Qika, që të si? Jeni ka parloj 2 qika për mërgimin, në mi desë një qike që është mërgimin. Jam të përlonë, kështë të kalëzu qka është. Së përlonë, në me këta. A dini që ajo në mi desë që është bashkë nuk ju donë, hishë me bo me hi ju mërre. Se për mërgimin për përlaj. Ja, ja. Po ajo qika s'ka pikë në mos... Mos qetë, mos e kalëzu një dhomë njëna qetëre, se dhomë të bukër kina dhe na. Edhe na dimi kalëzu dhomë, bilenash ka i kem drejsh të o paldenti, a di kalëzojmë edhe busqeshim me busqesh hollywoodiane, sepse, sa du të këqish që kemi pas zonë, ne kanë të hollu, ose me implantet shpejta për një mujë, jo, ma të kadalshme, ne i bojnë dhomë të bukër më kurora e maks busqesh hollywoodiane, po mumet edhe me materialet tja. Plus është lirë, ta shu që vini për diasporës, ju pështonë ka i gjusë banjese më njëherë, qa që lirë që bëhet këtu në krasim atje,
vini pushani i ndrashni dhomve saktën vitamin A që ndy doktor të mrekullueshëm te rruga C motini te rreth e vives aty e shini opal den. Muin këtë në rregull mi pas edhe një dental spa kështu pastrim me metodë zvicrane me ujë si mbaj. Mi u pastruguen. Faleminderit shumë opal den. Ju qeni në Minhen, që se ishini kjera të shkru në Ardi, Ardi është emën shqiptar, me prënor Ardian Vrajolin, kreq ato kjera që cilën në për Minhen, plët kjera një 70, ato pastrojnë objekte, mirëmbajnë objekte, mirëmbajnë oborre, bojnë pastrim trukve, pastrimin e rrugve të gjadimnit, bojnë reparatura, dhe më thonë servis për riparime e shumë sendet e tjera, plus, nëse kini nevoj për pun, e kini drejten e vizës, ata ju ofrojnë pun gjithmonë nëse i një punëtor. Nuk bojnë viza, po ju ofrojnë pun qëse i një punëtor. Sepse i kanë përmisë 70 punëtor, mujnë me marrë alam atje përse qatë shumë kanë pun. Edhe bankat kryesore të Minhenit i kanë marrë në mirëmbajtje. Bravo i kofë, shqiptarë. E këto qikat ka herë që pifujin hund me njëna tjetërën në kështu, bust, mujnë me i fuj ato që janë në Zvicër, mujnë me i fuj mindresht, molzat e këtë, te Beauty Lil, Beauty Lil, me përnore e përjen Lil Vlora, është një prej mjeshtëve matë mira në Evropë, ka zonë vend e parë për Evropë, në Austri, ku ka përfasu Zvicërën, bojnë vetula, bojnë thaj, bojnë orë saloni bukuris, mojë se tikë, gjithë shka gjaulajnë, të thash bust, e shumë sene të tjera. Faleminderit shumë, Beauty Lil. Nëse nuk kini dishka tjetër, e bëjni takim 2 minutës shpeja saj që ka po shohon. Po shohon një pëlqim të madhë të adorës për inën. A do në takim 2 minutës shme inën? Paj! Shumë e kësha po një takim. Shumë e kështë bëj takim 2 minutës. Shurna, ina, a pranan? Ka këtë djali të shka me thona edhe? E pranaj. Urnani? Se, që është tek? A dini pse, ka një ofë që në folë të qëfë se unë e fitoj një takim, edhe ka i dhejnë që është tek, që ka po di une, thot du të bëj takimin matë mirë në herë që ka bo dikush, këtë ku unë vjen folë të jo takim, shtu një takim romantik. Një... Shka ma interesantë se... Syzatë, se s'pët shumë. Ha? Qabone. Si e, Ina? Mirë, falim diri. Ndëgjova që kjo ardhë? Jo ndëgjove për më pove. Po ndëgjova që e single. Që e më nga përshdi dhe ma shumë. Single, e, ato më nësh me thonë, po. A është e vërtet? Po më s'me kone vërtet që jam këto. A je gashu me fillu të shka përre? Ose ma mirë a je gashu me marë dhe me japë? Për që të arsye ko marë. Oke, dashuri, se... Po përqesh... Po se huma, po më ndaj më pëlqen në mënyra si dukesh. Qa të pëlqen të unë në veçanti kështu? Po në veçanti... Përveç pamjes. Po, nëse thëjmë përveç pamjes, më pëlqen qëndrimit që ki. Kështu, po flasim publikisht, se pas taj në privacion e pres shumë qmendurira. Po kështu që i përket... Dhe në me voti qmendurira. Po, jemi të prirë. Shumë mirë, shohem. Edhe... Halos, këna do një takem. Po. Shumë e këshim po një takem, diçka, jëm të imaginu, përse këmë ditë kur s'ma këshmo në mendja, që qaj personajë kryesorin imaginat dhe stime, me po një takem shumë specialit dhe... Kështë që menë zi po presë nëse tim përzjedhë në takem, unë e kom idejnë shumë të minë. A ki pas idejnë për krejtë, që i ka ta ki veç për mu kështëm? Po, a dy qësh, qëlimi është ti përbashkë. A ki posë qëllin qik del, që ato me bo me një? Se ki naj... Jo, shumë valet edhe prej kënë e kom kra, budin, ta shumë e dytë për shtatë na shumë. Edhe në bëj mundje në atë mjështë që dytë për... Ku e din që më për shtatë? E kom qatë për shtivje se... Dhe shumë se e në atë pesa? Jo, po, kur të jemi në territor personal, në jemi shumin. Që të shana kime më tonë. Ty atë kishë me qësi dhe me më njëftu. A më jo njëftim... Që kime pa do njëftime? Qëfar është a i jote?
Po, do më thonë, kur të jenë me hi me mendje, paka shumë përcaktume, amdhen me ditë që... Po të me njëftu t'i kanë... Me që në shpe me njëra, qështë? Jo, në shpe, nëse bëhet puna të qejën, e? Po, po me ndëj me gone gashme me njëftu t'a mama, amdhen jo si shok, o si hot... Jo, jo, smirë na une me shok, as me huta, kur të me njëftu me t'i kanë, shok t'i kam shok, me huta, smirë na me njerës. Perfekt. Okej, okay, mjafton besaj. Një tendencë adorës me qelë rrugë vetës. Andigon? Adoro është simpatik. I kshala ka gjithë qelëcim për të ina. Më dukë pak që e preku inën, sepse nështë edhe emocionet, po i tha disa fjalë që ina i kapi me jerë, radari ja kapi. Puna e personit imaginative, kurse kisha besu që ti e aje, aty rrshiti pak, po si do që tjetë e pash që, ti, që i në ja fali atë. Ja fali atë gabim edhe po shpresoj që kam me shku marë. Se vëtu ashtë kesh nëse dikush e mendon që një takimi ti i dashujsh pa ditë me cilin person e imaginon, edhe plus që se ndodhë, dhe to, sa mirë, aja ondra jeme, po bëhet me qëtë person, është keqa, du të mja fala? Tash nuk e di, Valena, ke qenë, unë e femën jam, edhe di si njët një femën kur, i thot dikush keqilu te. Keq është, a? Na shpresojmë gjithmonë që për neve special bëhen gjanët. Po, e vërtet, për mu, po. Paka shumë, adin, s'po thëmë ta është njërë të egzagerume, po jam romantik, adin, pa morë parasysh njëtë, une janë vetë si persona, kuptën. Ta është komfortin edhe knatësin, gjithashtu e ka dhe kja, që unë mja shprej kësaj, edhe që kom e bo me shumë dëshirë, me shumë ndjesi. Nesë se e fitan ta kja? Nesë, akoma s'ka ndodhë, falë. Mi shtë shumë ma serios me mu, se qëto, qëto fjalime, diqysh... Po? Sfitan ta kemë, bo në pak ma serios. Okej. Sa ato paja të onës dhezin që të kanë dhez tiktak. Apo kuptan? Mshymi. Mshymi. Dash? Nuk e di, nuk e di ka i morën, janë doj, nuk e di ka i gjojnë doj forma takime, me të bërtet. Nësi kuptaj. Dikun ka shumë sërzde, dikun ka shumë hajgare. Mendoj që për me desh me mu avancu, mu kon ma shumë për vetë vetër me bëndi kanë, nuk mendoj me forma hajgare që e afrëndi kanë. Jo, a shumë problem. Gjani form, banë pak një djallë pak. Unë s'po du shumë me komentu se nashtë edhe mëj me gabu, apo këpëtën? Mëj me prit nashtë nëjta kërë me se do të ketë, po ina është një tjetër... është natyra jam që knatësit, suksese, dhe dështime... Edhe natyra a shkon të përshtot me personin me ka një. Po, me sportivitet, se nuk i ma shumë ofër zemrës, se zdu me lëndu zemrë, me lëndu zemrë. Po, nëse se merë ofër zemrës, atëherë edhe punën si punë, kërë e merë, dhëtë me punu në atë punë. Se për ndryshe, të e marë hajtë se bëhët, nuk bëhët. Jo, atërë. Edhe merë pak, se ina të atregoj vetë vetën që po dolë ma shumë sërzet me posë. Një komunikativë, po edhe me folë shumë, unë të folë në prejtë. Unë e për përgatitit që, okej, kom e konë shumë serios, për normal edhe është në atyre jame që jëmë... Gjoa ndryshimin. Për shtetë e personë që ki përpara, thjeshtë, okay. Pa japë. Shpresoj që ti kemi morë këtë takim, edhe mësu ankomas një kur ka ime të thonë skenar, se ti vetë po kalzon që e ki paramendu diçka me bo mua special, vetëm pak, t'lutem, a mund është me mlanë mi kry, t'lutem. Faljo, po kërkojnë djesë. Kur të pëlqen dikush, me një shishe ven, edhe pa gota heqë, edhe në bari, kalon mirë. Vish me mujtë me t'ja bo shishës kështu, se gjithë arroj ma t'qilësin, bup, ma pështë. Në papushmi, bëjshin me papushmi më shumë, po qelka. Unë s'pas në lidhe për femna, si pas që po fëll një analistat, sepse mu mdoket metodat interesante këto të që se s'pët dhe s'ka ty, dhe me thonë edhe në shpjallë. Po, për një arsye dhe me ndoj që
ton teme. Gjithë që atë që është të ndodhë, është e shkrume nga, unë e mendej, nga kriju si unë, kështë që gjithë që ako me rrjedhë në të shumë, edhe gjithë që është reale. Pastaj, normal që unë paka shumë, janë dimoj me imaginat, me... Inshallah, së kun bashkët moment kërë ka shkru kriju si, së kun të ndru fyshtin, me me të pa shkru që të takimit tuja. E diçka rreth sa dush mi llogarit valon për shkakun mi planifiku që kemë bë kështu, kemë bë kështu, kemë bë kështu. Njeriu mundet me planifiku sa don, po ja nuk do të thotë që ka lënë mirë. Po ja, është fakt. Do mbaret gjithmonë prej edhe prej anës tjetër. Keni diçka për këtë pëlqim të Adorsa, ke far metode? Sidomos kur i thua sa anës tjetër ke qellu ti se kam mendu kur që me ty kam i bë që takim. Po, kur se unë e inën, nuk e njën shumë, po e kum pa dhe gjithë mund galon... Po e tham kuptimin e mirë të fjallës më, dhe me kune kum parë në mirë, po me pas di që në që ato imaginatat mija jeti edhe ma mija, ke qështu? Po, se kum di që a mu shumë është të mbelqy që ke befazi. Po dhe tu ka plëcu, dhe shka ma tjerë. Në smoki. Në smoki të ka dalë. Ka dalë në smoki, po tatë. A di dhërata që dalën, ekstra. Ma tjerë. Së dojnë me folë djemët, përshkojmë i blok marketingu, sepse pastaj do të kemi përzgjedhet e takimeve. Marketing. Qarë që ka blok të marketingu të ju shihë një reklama, ndërsa unë heki për kandidatëve se cilit të më tonë vesh dëshka. A bënë edhe mu i takim 2 minutë, a bënë që ta, a bënë ka i konsultime dëshka. Ndërko, sa mi e di lypi takim 2 minutë, se di me kanë, po a mërë me e nërë që me rronën, tash në kalëzën, po ndohë, ha? Ta e të në kumë folë që i ka me sharu dishka në qëtungën, kisha dhe shtë shërë. Ki me sharu, do me lypi takim 2 minutë me rronën. Po. Okej, të gjithë ju dhe sa rronat në këtën përgjigjën atë du të aje pa takim 2 minutë, për sa mi e din, juftoj të gjithë sponsorve, të gjitha kompanitë cilat mirëni me produkte, të cilat mund të gjindë në një shtëpi, apo në qëfar do forme, më ndoni që mund të reklamohet në emisionin e i cili po fillon në 7 orë, It's My Life, është projekti maj matë shtëpia ku do të mbyllën banorët për 24 orë, 7 ditë një javë, për 4 muaj, të gjithë ta kompani të interesuara, në lejmronin këtë numër telefonit, edhe do të gjemë një modalitet të përbash se si të funksionoj kjo punë, që produktet ju e tjenë prezent, dhe që reklama produktit juj të mrit të spektatori për 24 orë me ratë. Juftojmë pra për bashkëpunim të gjitha kompanive në këtë numër të telefonit. Edhe gjitha ta që dojnë me konkuru edhe për It's My Love, edhe për It's My Life, na kontaktonin këtë numër telefoni edhe do t'ju dërgojmë përësin se si duhet për me apliku dhe qka duhet me ba. Thjesht është një video ku përshkruni vetë vetë në ratë 2 minuta dhe aja do t'jetë një pasaport të juja për të produksioni i jonë. Rona? Pranoj. Okej, hadhe Samet. Urdhëra Rona, shkurt, ndërko vajzat të mendojnë për përzgjedhjen e takimeve. Në të ndimë të vërtejt, vishë di shka për asë më janisë. Vishë dhe me thonë, mërgim. Vje keqët. Vishë ma shumë po se sponijat. Sponim kur gjohë. Lijet ashtë një e në atë. Vje keqët, kam një ranë, të du të mirën. Po, s'kam qëf një po ju e dyve bashkë, edhe i sholla në kjusha. A nëse boni ju dy bashkë, unë kam u konë qëj që kam e ndërinë. Dhe pëlqimin e kam e ndjenë, ja. Më falë që të thashë. A jeb një pullë nëse boni ju dy bashkë. Po? Ku që ku ke mush për i? Falë. Jo, po qërët... A ki takim e këta dyja me këta? Jo, po serios... Po që kënë kuha? Falë, që ka kime fullë. Më falë, ti më zgjellën të ke muë. Por nëse ki t'i shpa. Mos kesh një tjerë, që fëse banë. Qënë t'u kesh me ty? E di që qënë t'u kesh, po t'u fokusona me këto, ta që më zgjellën. Ti më zgjellën ti mund t'a kem. Nuk zgjellën t'u, që që t'i falë. Po, nëse ki dënë me thonë, dishka dhe ki me thonë. Po t'ngoj një erë ty, pas të e unë t'ja përgjë, më stani, s'lapa përgjë. Mos pare, unë e përqimin me pulla nuk e kam sa erdu me lëshu edhe me nalë. Si nështat dikosh jashtë e dikosh këto. Kuptan, asë nuk baja këtërem së kur dikosh, për dishka pëlqimin, për pëlqimin që e kam për ty, jam të ndjej.
Jem të ndji. Po, edhe tash ki takime mërgimin, se e vërtit se sër ka pos këtë takime, kanë që kumë dërhyon që më ka pëlqy që e qikë, po unë takime ty kumë pos para se me posti me mërgimin, edhe kam pëlqym para se me dolti me mërgimin. Edhe jem të ndji. Po se di pse ti, kështu, ma të thënë, këtë mënyre. Po më dhimi është samet, edhe më të thonë fjallë. Thuj shka dush, se më të këthy, po thuj po më. Ti e një person që e full, po mas 2 minutave i bje pishma. Ti këne ta shpri dashnin, këne ta shpri pëlqimin, mas 3 minutave që është shonë. Jo, së të më shora nësë. Samet, ma be, në lem të folje, atë lashme me të folje. Okej, të kryje. A më pse të ashtë... Po ti më shanë, Samet, sa më po ojronë në shkërët samë, sa ojronë kështu, ojronë ashtë. Samet, ti me gjistët të tua e largoni femën. Po, e largaj, pse unë e kërët thiri Valonin e Antigonin e thamë, pëm pëlqenë që i ka... Unë se di që ka me bonu ishë, a mi prej vejna të ashtë më të bindë ty që pëm pëlqenë, për çka, së për të... E pse ti e she që i sahet shku i e thiri, vakte pa vakte... E pse ti... Që kjo më pëngon të ti? O, ma veç pak, e pse... E thirë, jo veç mu, po të zakonisht krejt i thirë në 4 cabojt, 5 cabojt. Jo, jo, nuk ndodha e ka ndodhë, në herë ndodha më ty, po... Jo, ti zakonisht në herë e kiqëta. E pse ti e shë, po lunë me ndinjat mija të pak të nuk më këthen me fjollë të mira, më më qecu. Po më shtin... Samet, sa më ndona, sa më ndona me ty, me ta këthy një fjollë, me qitë, me të bu, dhe më thanë ti, je aj personet që mund bëna kresiv. Moment që ndume, hale pa më përfëndu në një fjallime, ta shkru ty, ti sa ke po që më vishem të shkru, ti mena që sem të shkru hiq, me një herë këthesh edhe shkru një fjallë që s'po du me full, ti vetëm lërgënë e sëmet për vitës të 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 Unë s'pedi, pëse nuk ma kumë të botën mu, unë të më thonë nuk më pëngën e kalunje jote, nuk më pëngën e pëse e kini të minisën e vene, po pëse, nuk për kumë të qka me bonë tashtë, unë thashë që më të bimë ty, nuk e di. A të regoj? Po. Bëhu burë, bëhu të manë zotëni, mësohë që shme usilë me një femën, mësohë mësë me ofëndu një femën, që atëherën e ty si la halë ma mirë se me mërgimin. Kur të ku më ofenduhën ty? Ma Bresamet, pse Bresamet? A ku më kërku folje që të vetu, ke thonë të pranej foljen, të pranej foljen. Po të mas qasti gabimit ke vazhdu dhe tjera fjallë, tjera gabime. O Samet, bre shpirti me ma kupe që tash? Po të jetë ma kupe shkur të shëp, nuk po dishka me bo. Po që, pishe, të jetë të lutë dhe bitu. Nuk e di që ka me bon, veç ka i të më bon ma shumë me vujt për ty. Pse po të bëj me vujt, hajtë kallë zëma pse. Po po më pëlqen jam të ndje e shkur qëp. Po më përdi që e të ndje, po ty nuk je bër, nuk je burë, po me ta këthy dashni. Po pse bes jam burë, qka jam? Po qka jam, unë të ndje. Ti bëhu ta ma më burë, bëhu ta ma më burë i ma të shumë. Që shumë ofendenu më qëtë poshtë, pse nuk më nosh bile. Me fjallë të mira, me fjallë të mira, me thonë, okej. O, Samet, sa i bukurje, Samet, shumë kisha pas qef me dalë me ty qeftë. Edhe unë sënd. O, Samet, bre. Nuk di, vetë ju që këtë pëthoni, du të më nadesh një tjenë. Bani, di shka për neve, knejna, knejna luni me... O, Samet, më gëllit shpak. Gjem, ja kështu, jam për qenë, ja, ja, ja. Samet. Nëse nejësër ti, lërgush për i m Nëse hajtë e që pëthut, e ke vetë mërgimin, shemull, që ka bojna mësë emision kështë, nëse nejësër prish, nëse ju asë lidhë, asë kërgjësin, me kanë, që më bërë bashkë. Së këdet, nësë zvona që të vetë, vona me pensionin ashëm që është shtator. Në shtator? Po. Unë e shumë kisha deshte edhe, nuk jemi me largësin largë, jemi natë. Po. Nuk jemi bashkë një veni, po pak më largë. Bëhu të Samet, a petë po të thamë, bëhu të mamburë, ma të vetën, ngovi që pak të fojë, nuk je fmi, je shumë, je djali mirë, je djali mirë, po ti sa më nëshë më bëhë djali mirë, Samet ti e prish keqë. Pe prishë se ti, une të thiri të shkruj, ti më këtë qka ki lem rahat, i kopë. I kopë, kështë të pësës më nëshë me fjallë të mira? O, Samet, për ti e bje punët, ti e bje punët që rronë aty me të prudin qatë pikë. Ti e bje punën në Samet. Qa për dë, Samet? Seriozisht, jetë më shti me vujtë, ku të shëtë që to...
Vesh me kup kejt. Seriozisht po thon. Po më dhimë shumë sa më. Për çka? Po jam shka dush, edhe më shumë që do se sa i duhet. Për më. A mo jam të ndjej, je ta dish i je të lumë ndjenjen mia, jam të ndjej për ty. E pse po prapi mushtet me lot? Për çka? Për çfarë arsye? Jo, si kam me lot, po më dolin lot për ty. Nëse ban, mos më. Po e kam det që ta po më dolin lot, po mushën sot me lot, se kam seriozisht, në thash se kam pëlqimin me pull. Kur vash ta manjeri, e shprej ta man me musi, lëshysh duhet sa met, piqit i momentit, momentit je, jo nesër, si që është sa ba, si që është sa ba nesër. Kur tash po më shtenë, se po më kup, on e ta shprej, on e të iri, kam qep mu, mu shprej me ty, me ta shprej pëlqimin, a je mirë që shi se të pëlqej, unë për qëta të tiri, vakte pa vakte, qkuj vakte pa vakte. Nuk kam fjallin vakte pa vakte, kam fjallin sa me, kam fjallin që une, momenti që ty ta qili telefoni, kur unë thirë, ta qili tha më kej fojt sa me që po dojnë. Qka po dojnë, qka po dojnë, kam, kam nevoj gjithë këmë thonë, ne, po du me full me ty, kam nevoj me full me ty. Ti gjithë më thonë, hej, a je mirë, a je leo pa qka, lem rahat. Çka është ajo? Ti e pari që më ofendon sa më. Po jo, asnjëherë s'kam ofenduar. Okej, okay, mjafton, kalon koha. Nëse thash kjo kryn nëse do të po çafem, jam tu ngi. Sa më atë fon mu do më të mirë. Ta japni për çafem, s'është problem. Por mos kushton kur gjaj për çafem. Mos... O kry. Çaf për çafem. Ka buzi mërgjim. Ka të në... A ndikon? Zvonaj gore se seriosisht e kam. Zdi shka ko për me kesh, unë nuk e di. Ma mojsh mi u kuptej, seriosisht. Sinqerisht që më ka ju kuptej. Asa me. Në mojnë ko keshin, qdo kosh keshin. Êshtë mënyra vetë që shta shërohet, valon e që shta shprej, më ofendim, ose me diqka. Era dytë jetë e tapë që më kanë dohtë që shto të një qikë. Era dytë. Unë me sa posh. Sa me e din tjetë. Bravo i kuftë. Për me e qita emocionin që ka pas më rana. E ka gjithë më lukë. Olo, po, gjithë më da shuru në të. Po, po, të në kuën bëshit hajgore keshit. Nuk e, nuk e, as pak fer kjo. As pak, dy, të pak, dy, dy minuta si me smajtë të do. Jo, o, grek, o, grek, që o grek për që është të. Ta shti ko thu, valla, emocion qita. Të në kuën bëshit hajgore. Po, ti nuk mën me di se unë është shë. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Ka dalë dusti, jo, kishë më zjebë. Jo, ama, me të vërtet, kesh mi bashkë me donin se nuk e kina po një samet, nuk e kina po një samet që ashtu. Na vike interesant, edhe për qatë u qova dhe asgota dore në sametit, halal i koft që shluftoj për një qik. Falen, une që ku është, i thash, ma da shurun nuk pas na po njëri. Jo, dhe se ka do, a i raty që se kina po sametit. Dona, dona na bundi me kesh, për të risa i thejke... Po që është okesh? Po dhe... Edhe nuk këpër me të dhimë. Po dhimë se ti njerë që është real, a ma mirë t'i kësh me ta lujtë. A e nuk dhimë që. Jo, vetë e kalëzoj me fjallën e saj, tha unë e kam për emisionin tjetër. Që që ne jemi për fam, a jo të drashtë për super fam. Jo, s'ka të baj fam, super fam, po që i ka vartë me kalëzoj që si martë veç me bo emision, po që pësa nevoja dhe edhe i sezon dhe e ta gjojt i kanë që duhet. Me, me, pa edhe i tjetër. Ndikon që e po këtë dashni në Samedit? Dash? Jam me dyshen, mes dy veprave, shumë zhurën për asgjë, edhe si ishte ajo tjetra se më iku për mendëme, tash se kur për janë e kënë konceptoj me nimin, mësë janë nisin debatët o në hupi fillin. Si një shfaqe teatrali. Po thu që nuk është për një ma? Shto e posh? Shumë, shumë bisede njëjtë, nuk është që patë shumë ndryshime. Unë nashti... Ti kejt, po avantur, po. Qaja? Si e bëzër. Unë në bazë asaj levizjeve të sametit që i patë, ko gjë më do ki dashërunke. Nuk është që sështë dashërunke, jale. Po të fatë me ka bëjë ftyrë që se këmë pa për porra? Po, të rona shumë interesant të përgjigjet të i për se kuptajti, s'ki pse i thu djallit për shamol thirë djalli, ka që me full me ty, ti i thu banë ma i mirë. Unë për e ki takime një sekundë, për ki për qenë dikon tjetër, po i thua atina, mëse le djallin me shpres, po i thua banë ma i sjallë që më banë ma i mirë, se më ka mundësit ma mirë me ty, se me mërgimin, apo kuptën?
Nisë ki pëlqimin të Sameti. Ti pëlqimin që po të Dani edhe ja tha nguaj, dha, jam e fokusu në këtu, ma ta që s'ki pëlqimin. Ti po e lu një loj, se kur ka një ardhë djem që e lu nga një loj me qika, jo, ose qikat me djem. Jo, anë nuk lu një loj, asë nuk i dha shpresa. Atë përgjigjën njajtë e dhonshe, këta një përgjigjët sakt Sametit, që ka ndjem për to, që ka dënë për to, po nuk edhe më sele djolin se, nane, si nga mërëna Sametit, më ndodhë që edhe vun djoli. Kë që i thu, tregoja të vërtetat, më si e fjallë të një dhe gjithmonë. Spot e përgjigje. A, pe e më falë dash se ta shpoko, për shmë mu që jo, thonë ty të kapë në analiz. Urdha. E kam fjallën për tjera herë, po ma të regoti mu që unë i adhash ati një premtim. Po i dha premtim, që shtë i dha premtim? Jo, të pjesë, ma dove të qa. I dha, banu djali mirë, mas në i po. Banu djali mirë, banu burë, banu ma i sjellë shumë, se unë ka më sjellë me ty ma mi se mërgimin. Urdha? Për veti dush me folje, s'po komentojnë, nuk po jep një fjallë që... Ti tha bërë në djali mirë, nuk i tha valla... Po në të bëhet valla në djali mirë, okej, o shumë djali mirë, po në me Sametë nuk moj me po vetën, kaq. Që shto thuja? Nashta dumim edhe me kupturë onën me njonë se... Jo, kështë edhe ashtë... S'ko ke qardhja? Na e pom një Samet, na e pom një Samet, besë që ke pajtu një që kina po ala. Një Samet që kina po qështu. Me luftua edhe me... Për një me pat ndjeni, adhë unë e thamë... Për një ma jo... Antigona po dyshën që është aktrim të atë. Oke, aktrim mundet? Mundet këtë. Jo, jo, nuk është po. Vëq pak, që që sill me një femër, si këna po që shto me a shprej dashurin. Ta shë au kun aktrima për një mesedina, veq ashtu si këna po kur. E une u qova dhe për qatë tash, që jala është dore në Allah Likov Sametit, që e këtë e kërinja bu një shala ku zboni. Me i shala nuk shkon dush me luftu me një qikë, se me lutë zotën veç kur gjo, a mo e po Sametin për një me që luftoj, edhe mu i me thunë tash pak e që kuptime, Danit, mune Danin, që këtë rast, mi më shembol Sametit për me luftu për një qikë. Që i ki pëlqem. Seriozisht se Sametit u sëllë, mu i me thunë se... Nuk e di a o aktrim, s'mu i me di, mune së qëtë të besu. Vesh t'ja këtë i përgjigjen, une menoj që kej do t'me mamë, se me o te... Jo, shumë okej, unë po t'tham për me luftu, ti që Sametit luftoj. Që, adhe ti, adhe onë, adhe kej. Ja, une mirë jam, që që. Adhe onë super. Une mirë jam. Ditë ju kam bota në bashku e të fundit edhe mërzit shumë, su kom vetë vetja. Edhe tash e ka po se emisioni nuk është vish pra i gore, nuk është vish për shuk, që për shuk. E tana normal se mundet me pas një pëlqet më sheft. Dhe i sa vje momenti edhe shpërthen, apo këmëtan. Se nuk është që o ka bën aktrem ose diqka. Në mëra shumë e vërtet ishtë djoli, shumë real është. Pa e s'ke reale, ba në reale, ku që? Që kanë interesant të adë nga djemë, që kanë po? Dash që... Më shtu është me djali se në banë. O djali mirë, Sameti, ka një herë, po unë nuk moj me po vetën me ta. Tu i ma mirë, që ashtë? S'moj me po vetën me ta, s'une paramendoj vetën. Tu i si shokë, më më të full, krejt. Me këtë paramendon vetën ti. Ti në takim nuk i thove, që shtu? Po, dhe, dhe. Nuk i thash të takim i thove, në takim i thove, në tu, jo që ka me pasën diqka me ta. Si thove, ka me të respektu. Ronë, si thove. A më okej, nështë e kuptoj dhe Ronë, nësë një me e ka po një Samet. Mi mësu jo këtë si me folë, si. Që keni? Jo, mi mësu jo, veç duhet mi kalëzush ka fulli. Jo, jo, falë. Kjo ka fulli, qka ka ndje? Në, ne. Unë se di pëse di pëgjë unë së për kuptoj kur qëlimi juj. Si jam të zua të gjonë asë pak, po para 2 minutave dhe qëtë qëra fjallë, ta shullet atë të qëra fjallë. Po këj thot më stuja shto. Ti thu më stuja shto. Kjo ka me thonë të që kam vjen. Antigonë, s'po të kuptoj ti pse po thu më stuj. Aja shprej pëlqimin real që e konë dajsoj, aja i thot ti banu i sjelqen, banu i mirë, banu ma burë. Po banu dhe, mirë i tha, banu ti ma burë. Po kjo për thot edhe në bojnë, në bovë të burë, zbojnë në qiftë me ta. Po ju e... Ju e si këshilë që në të bohet burë për të armën e vetë. Në të mësua që është mosilë me një fama. Nasë përdojnë me luaz djemë me qikat, asë qikat me djemë. Ti është përdojnë me posë një sinceritet da juve. Unë e menoj që kur gjotë definitive nuk është. Shpesh këtu ka pas raste që ka në thanë unë e kur me këtë njëri nuk dalë. Edhe ka dalë prap. Edhe ka pas raste 1 milion e 1. Kjo mirë boli kalzoj Samedit në rëj sjeljet. Se nashta të respektoj ma shumë se mërgimin. Jo ka sikot që ka zonë dhe x person s'pja që ke jam, ne kaloha emisionin për mu. Se s'kom pos për pëlqim për ato. Në këto kam pëlqim, shkur qëp. Bravo. E du, shkur qëp edhe që, ta shka me bo. Të do, më ideali, të do, je i bishëm. Nuk di shka, bërë pojnë me të mirë. Unë mënoj që edhe nëse i thot, s'moj me pas kur gjam e ty, për apë nuk kam unali nëse është dashni e vërtet. 100 herë, e po, unë s'pëdi qka, mendoni që arrini me qita. Okej, ta shojmë qka do të bje kuha.
asaj të shkretës që Remi, unë edhe të tjere t'i lojmë gjithmonë shumë punë, po, i kynë koha. Qika do të bëni përgjithet për takim, mos e mështinim ju vetë ka 2-3 erë, po shpet e shpet më majapë vendimin. Mërgjem që dy emisioni jam të të vetë nëse tëftën në takim, edhe të kaftun në takim. A do të apranojsh takimin? Më vjen kesh, Valon. Qka? Duhet edhe një takim dytë me Ronën. Dhe dojnë edhe i takim, mirë, okej. Okay. Shtu që mos bojmë trika me kështu? Se dima po ta fërnë Rona jo, ta kemë. Alon, këm vete dhe mua dënë. Po, për i dhe alos këm vete, unë tash, anë jam dhe ty me dvete me ti thonë që të fjallë jo, që te me të nuk të me thonë tash e ka të gamë për vadën, vishë për të spire. Unë e pata me ta letu ty. Po, në regullë është, po është të sinë sa që, okej, okay, u përmena i ta kemë për mu bojtë ose diçka, a mo nëse tash ka qefë, du të me vete dhe mu, tash, sëtë, a kom qefa ju. Jo. Ti ki me propozu djallë, po ta qela rrugën me di po, që okay, me shpip... Po, falim derit. Që unë e ku mujtë më thonë, unë nati mi të zgjë dhe kjo me të refuzu. E di. Okej, okay. Ti jemi të kjartë, Ina? Ja jep një shans Adores. Adores një shans. Paj! E pranon të kimin? U rikëthy Ina me shans. Po shanë që i bjen, për ta kem të parë. Po shanës, nuk është testim, shanës, që është përmenda një shanës. Mos filozofa shumë, se ta je pa një shanës që dënë që s'dënë, unë e heki me njëherë, kështu që mos filozofa shumë në mikrofon, po falë. Se asë më plapë më shujti. Po, pa dyshë. Po, që dënë, që dënë. Jo, normal që du, bile, jo mi bindëm që kemi me kalu fantazinë, se na dy dojmë veç pak. Dhe kome koni ta kemi jashtë zakonsh. Pikëshyrim imaginatat e tuja që fajtë. Nëse Valoni pajtohet, na me shku me një vend special. Na me shku me një vend special? Jo, po me ndoj me mbaj takimin, jo. Po, ani, nëse është vend që kushtonë, i parashesh shpenzimet të gjitha, sepse bugjeti i emisionit është i projektuar, kështu që gjitha ato shka dalin një ashtë bugjetit, duhet t'i mbulësh vetë. Po mënoj që se do më shku, ki nëzirë biletat e Elon Musk me Tesla, me ato SpaceX më shku në Mars, me majt takim, kushtën e shumë. Zvlerë, ka të papërshush. Okej, vish takimit kjartë, adi që më smëtonë mas në... Okej, okay, kemi një takim me Adoro me Inen, me plët bësqeshe, me plët. Ron? Mërgimin. Inen. Po, e pranaj. Me dy mena e tha. Qa që shes gati, kjo e zgata dhonë. Aha, jeni të bo lojna. Jo, lojna së në të bo. Qa e që pëmënojmë këtë kohën që ju duhe keni loje? Ha? Këtë kohë njemi të menu që ju duhe keni loje dhe ju thamë gjatë emisionit. Po se kena kjo, mërgimin. Okej, okay, Tina? Unë e kisha s'ketë Sametin, valen se jem të pas e ka nevoj dhe me dikon më shprej, që shumë shprej tjera të kë, nëse okay. Kishë pranu. Me Samet, Samet, a pranu një takim? Kisha takim, edhe pse nështë ta ka mu kon takimi fundi, se gati përfëndën se zona. U kam qef ati me fole dhe shumë sene me Sametin. Nëse kishë pranu, nëse jo pauzaj që tja, s'kam që me bo. A do me pranu një takim? Do me taj apun? E di që shëshni, di shka më shumë të kam e pos, po... E pranaj. E pranan, okej. Okay. Jo, për dashni kam nevoj, jo për shëshni, se son për shëshni. I për dashni, më nao me gjithë dashni. Po, e pranaj. Takime, jo vesh në mision. A te unë menoj që ka shke person të, do të ashojmë mas takimeve një avën tjetër, se që ka do të nasi e link të takime. Falim dhe shumë të në përcelnë. Në atë një.